Në dezinformimit, duke nisur punën pa opozitën, Partia Demokratike ende nuk ka çuar emrat e anëtarëve në këtë komision. Majoranca ndërkohë luftoi për të qenë të pranishëm me ekspertizë dhe aleatët si SBA dhe BE. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić takohen sot në Bruksel me ndërmjetësimin e BE-s. Takimi tërpalësh pritet mos ketë rezultat në avancimin e dialogut me spalve. Para takimit Kurti deklaroi se marrëveshja bazë dhe aneksi Ohrit janë zgjidhja më e mirë, por thotë se Serbia nuk po e respekton ujdit e arritura. Skandali nga mjekët e spitalit onkologjik u zbulua pas denoncimeve të sëmurëve që trajtoheshin me kimioterapi. Dosja tronditse, prokurorisë bardh bisedat pacientëve me mjek se si koordinohej dërgimi i tyre nga shteti në privat. Ilaçet gjendeshin në farmaci jashtë onkologjikut. Rreziku i një përshkallëzimi të luftës në Ukrainë është shumë i lartë, kështu shprehur ministri i Mbrojtjes Ruse Andrei Belousov gjatë një bisede telefonike me shefin e Pentagonit Lloyd Austin. Shkak sipas zyrtarit të lartë rus janë furnizimet me armë të amerikanëve për Ukrainën. Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se vini në A2CNN. Nisim në këto momente ditarin informativ të mesditës për ta nisur sigurisht me zhvillimet e aktualitetit politik. Të dy kampet, si socialistët dhe demokratët, mbledhin sot grupet parlamentare, ndërsa aktualisht qeveria është mbledhur dhe pritet që ministrat të raportojnë për vendimet në përfundim të saj, por ne do të shkojmë fillimisht në selinë e Partisë Demokratike, atje ku mbledhet grupi, sikurse edhe Rama ka njoftuar detijet për një mbledhje të ngjashme të grupit në orën 16:00, por fillimisht anesti me qenë se jemi në kohë dedikuar opozitës, sigurisht me gjitha zhvillimet e fundit, vjen edhe kjo mbledhje, ne kemi thënë rutinë si para çdo seance në Parlament e Demokratëve. Çfarë pritet sot? Sot pritet që të diskutohet në fakt për agjendën e nesërme parlamentare, për të gjitha projekt ligje që pritet kalojnë në seancën e nesërme, për qëndrimi të mbaj opozita për këto projekt ligje, pasi opozita her pas here ka pasur qëndrime të ndryshme sa i përket projekt ligjeve. Por pritet që të ketë edhe një qëndrim sa i përket reformës zgjedhore, pasi për pak ditë s'ka donë dhe afati i reformës zgjedhore për të dorëzuar projekt ligjin në parlament, i cili është data një korrik siç është caktuar nga grupi i punës i ngritur në komisionin e ligjeve. Deri në këtë moment nuk ka një produkt konkret, ndaj edhe pritet që Partia Demokratike të ketë një qëndrim zyrtar. Po ashtu do të diskutohet edhe për bashkimin e demokratëve, ku është prezantuar një rezolut që do t'i dërgohet për miratim shtetit kombëtar ditën e premte, sa i takon bashkimit të gjithë demokratëve, ku kërkohet që secili demokrat depozitar të bashkëtohet rreth klamurit të Partisë Demokratike për të kërkuar zgjedhje të lirë të ndeshme, qeveri teknike dhe lirimin e Sali Berishës, kryetarit të opozitës. Dakor, do të shohim edhe vendimarrjen në përfundim të kësaj mbledhje. Nëse do të mësosh detajet do të rilidhemi përsëri. Ndërkohë Fiorella edhe socialistët të mblidhen në orën 16:00. Edhe ata për të vendosur çfarë ndodh në seancën e nesërme apo jo, ka edhe të tjera vendime që priten. Për seancën e ditës së nesërme, pasi socialistët prej një kohë duhet themi mungesash për shkak edhe të kampionatit evropian, tashmë zoti Rama ka thirrur të gjithë deputetët e tij për të qenë të pranishëm dhe për të treguar edhe një farë mënyrë e forcës për shkak të mungesës së daljeve publike, por edhe për disa arsye që lidhen me disa prej reformave apo nisjeve që majoranca socialiste ka sjellë në parlament, ku tashmë ka nisur punën por pa opozitën dhe pa ndërkombëtare të pranishëm fizikisht. Ashtu siç kemi pa, Komisioni Antikorrupsion i Fatmir Xhafajt ka nisur prej tashmë dy seancash të zhvilluara ku pavarësisht thirrjeve nga ana e zotit Xhafaj nuk ka Partia Demokratike nuk ka çuar emrat dhe nuk është bërë pjesë, por as ndërkombëtarët nuk kanë qenë fizikisht dhe ka qenë një ngërsh që tashmë është krijuar mes majorancës duke deklaruar që duhet të bëjmë të gjitha përpjekjet, por ndoshta për të vendosur një pikë synim për sa i përket të gjitha aksionet e tij politik që në shtator të jenë të gjitha aktorë të përfshirë në këtë komision antikorrupsion e cilësuar dhe si reforma 2 për të reformuar të gjitha institucionet publike dhe agjensitë publike të cilat janë në vend, por duke mos anashkaluar apo duke mos vendos kufi në asnjë ndryshim ligjor, kur vetë zoti Xhave e ka cilësuar si një komision pa tabu apo ndryshime ligjore të cilat nëse do të ketë kërkesa, ato do t'i marrin parasysh. Nga ana tjetër ditën e sotme ka patur një tjetër komision ku sërish opozita nuk është bërë pjesë,
Kosovës, edhe në këtë aspekt socialistët do të kërkojnë një zgjidhje pasi edhe Komisioni i Dezinformimit duan partnerët dhe është bërë pikërisht duke u referuar disa marrëveshjeve nga partnerët ndërkombëtar. Nga ana tjetër kemi një tjetër nisëm apo një çështje të rëndësishme për reformën zgjedhore që duket ka nuk po ecën përpara mes Damian Gjyknuri dhe Oert Bylykbashit me grupin e dialogut dhe tashmë duhet të marrë formë pasi ka qenë afati një korrikut përfundimtari, por duhet parë nëse zoti Rama do t'i jap më shumë kohë zoti Damian Gjyknuri për të vijuar negociatat apo do ta mbyllin socialistët me deri në një korrik për të vijuar me këtë kohë zgjedhor që është aktualisht apo për ta shtyrë më pas për në shtator në sesion në sezonin e ri politik. Janë të gjitha ato çështje të cilat do diskutohen ditën e sotme, por nga ana tjetër pritet për të parë nëse edhe fjala e kryeministit Rama, njëkohësisht kryetarit të Partisë Socialiste do të jetë hapur në mbledhjen e grupit pasi ndryshe nga herë të tjera nuk është përcjell një rendite, por është i është komunikuar deputetëve të maxhorancës që duhet të jenë të pranishëm pasi do të jetë i pranishëm dhe Edi Rama. Dhe një pyetje Fiorella, meqenëse se lajmi 24 orëve të fundit ka qenë vendimi i gjykatës së apelit për Alfred Belerin dhe meqenëse Rama është shprehur vazhdimisht se do të flasë për këtë çështje kur të ketë një vendim. Tashmë që e kemi, ka patur një reagim? Jo, deri më tani nuk ka patur një reagim nga ana e zotit Rama, mund të jetë pikërisht edhe mbledhja e grupit parlamentar, por përveç se zotit Rama nuk ka asnjë reagim as nga deputetët e tjerë, ditën e sotme jemi munduar në kontakte të me eksponentë të Partisë Socialiste të maxhorancës në kuvend, por ata nuk dinë se si do të jetë edhe gjithë ecuria përsa i përket të bashkisë së Imarës, do këto ta vendosë zoti Rama dhe më pas edhe duke u referuar të gjithë legjislacionit në të ligjeve në Shqipëri për të parë dhe për të gjetur një zgjidhje dhe me këtë vendim të apelit, zoti Rama tashmë është në të drejtën e tij që të komentojë të paktën kështu siç është referuar publikisht, duke thënë që derisa të mund të kemi një vendim të formës së prerë, nuk do të flas. Edhe mbledhja e grupit në orën 16 është një forum ku Rama edhe mund të flas pikërisht për sa i përket kësaj që është edhe duhet themi që zoti Bileri është pikërisht një nga kandidatet e Partisë Demokratike, të cilët është një prej atyre më të sulmuarve nga veta ai në fushatën elektorale dhe pavarësisht të gjitha ecurisë apo rrugës së drejtësisë, për të është një fitore politike duke referuar akuzave që ka bërë vetë ai si kryetari i Partisë Socialiste por dhe si kryeminist i vendit. Në qartë, Fiorella, faleminderit për raportimin. Ndërkohë gjykata e posaçme për të rikthyer edhe njëherë zhvillimin e një ditë më parë la në fuqi dënimin me 2 vite burg ndaj Alfred Beleri, duke i dhënë formë të prerë deklarimit fajtor të tij për korrupsion në zgjedhje. Ky vendim i heq përfundimisht mundësinë për të marrë detyrën e kryebashkiakut të Imarës Belerit dhe i hap dritë jeshile mbajtjes së zgjedhjeve të reja në këtë bashki. Gjykata e posaçme apelit i dha fund çdo mundësie të Alfred Belerit për të bërë kryebashkiak i Himarës. Të martën një treshe gjykuese vendosi të lërë të pandryshuar dënimin me 2 vite burg dhënda i ti nga shkala e parë për akuzën e korupcionit në zgjedhje. Beleri e dëgjoi nga kafazi i hekurt vendimin që i shembi karigen e kryebashkiakut, ndërsa gjykata lexoi vetëm dispozitivin, pas bardhur arsyet e marrjes së tij. I njëjti verdikt la në fuqi dënimin alternativ me 4 vjet qëndrim në shërbim prove për të bashkëpandehurin e Belerit, Pandeli Kokadheshi. Shpallja e vendimit u ndoqë në salën e gjyqit nga dhjetra simpatizantë të Alfred Belerit, por njëkohësisht edhe nga kreu i PBDN-së Vangjel Dule dhe ambasadorja greke në Tiranë, që në përfundim bëri dhe një deklaratë. Evropajku kinovuleu, mesës të një ullu. Është një kërkesë të Partisë Demokratike dhe kërkesë shtetit të së drejtës që eurodeputetët e zgjedhur të kenë mundësinë të paraqiten personalisht në të gjitha punimet e Parlamentit Evropian, duke filluar nga që nga seanca plenare e korrikut që vjen. Sipas vendimit gjyqësor të konfirmuar nga apeli i posaçëm, Alfred Beleri ka bërë korrupsion në zgjedhjet e 14 majit 2023. Për mes të bashkëpandehrit të ti, Pandeli Kokadheshi, a i ka dhënë një shumë prej 20.000 lek Arsen Ramës në këmbim të 8 votave të sigurta. Pas kësaj vendimarje të apelit, Presidenti Republikës do t'i duhet të shpall datën për zgjedhjet të reja në bashkinë e Himarës. Dhe kur pritet të jetë kjo datë, kush e vendos, çfarë thot kodi zgjedhor, cilat janë parashikimet ligjore, me kolegun Ervin Koçi, gazetari politikës na dysi në ndajmë disa detaje për atë se çfarë do të presim pas këtij vendimi të gjykatës së apelit. Ervin, kur mund të kemi zgjedhje të reja për bashkinë e Himarës?
Për të parë se kur mund të jetë data duhet parë dhe si do veprohet me çështjen e zotit Alfred Beleri, ndonë se ka një vendim tashmë të formës e prerë që e shpalla atë të fajshëm për korupcion zgjedhor, ka një, më themi, një interpretim ligjor sa i përket mënyrës se si do bëhet ndërprerja e mandatit të zotit Beleri. Pasi vlen theksohet, Alfred Beleri nuk u bë asnjëherë kryetari i bashkisë i Marrës, pra që të merrte detyrën pasi nuk u betua. Ndërsa në anën tjetër kemi një mandat të dhënë nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve pas përfundimit të zgjedhjeve vendore të vitit 2023. Gjendur në këto kushte, vlen theksohet që ka dy ligje që flasin për mënyrën se si i ndërpritet mandati i të zgjedhur vendor, është ligji për vetë qeverisë vendore, i cili thotë mandati ndërpritet kur kryetari i bashkisë shpallet fajtor, por në këtë rast kryetari i bashkisë nuk morë asnjë detyrë, dhe kemi ligjin e dekriminalizimit. Ku sipas të gjitha gjasave dhe informacionet të marra, mund themi dhe burimet për Radio CNN, bëjnë të ditur që në rastin e zotit Beleri do të veprojë ligji dekriminalizimi, pra ndërprerja e mandatit të tij do vi nga ana e institucionit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe jo nga Këshilli i Ministrave, siç parashikon ligji për vetë qeverisë vendore. Në këtë rast vlen theksohet që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të vetë lëvizje, mund vetë lëvizje qoftë kryesisht apo qoftë nëpërmjet një kërkese qoftë nga subjekte politike apo qytetar, sa i përket vakancës së krijuar tashmë dhe jure de facto në bashkinë e Himarës. Pas kësaj lëvizje, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të marrë vendimin që do të jetë ndërprerja e mandatit për zotin Beleri për shkak se është në kushtet e mos ushtrimit të mandatit për shkak të vendimit të gjykatës së posaçme të apelit, dhe më pas do duhet që ky vendim i KQZ-s të shkojë presidentit të Republikës, i cili ka 48 orë kohë për të shprehur me dekret përcaktuar një datë zgjedhjesh. Flasim do të me data hipotetike, pra ka disa që me kalkulime flasim për zgjedhje brënda korikut, në vderi në fund të korikut, apo në zgjedhje në vjesht, apo mund kemi zgjedhje në vjesht? Data e korikut duke të si, më themi, më e vështira, pasi nësi referohemi a fateve të kodë zgjedhor, a e thot që Presidenti Republikës dekreton datën e zgjedhjeve 28 orë pasi merë njoftimi nga KQZ-ja. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sot nuk e ka ende një vendimare se përket vakancës për bashkinë i Marrës. Edhe nëse do të vijë lëvizje, detyrimisht Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në mënyrë procedurale do të merrte vendimin zyrtarisht nga ana e gjykatës së posaçme të apelit dhe pasi të merrte vendimin, pra vënë dispozitivin jo të zbardhur, mund të vepronte për të ndërprerë mandatin, çka do të thotë që të kërkonte sërish disa ditë kohë. Dhe për rëdhoi, afati tjetër i kodit zgjedhor ka të bëjë që presidenti e dekreton datën e zgjedhjeve jo më herët se 30 ditë nga marrja e njoftimit dhe jo më vonë se 45 ditë. Pra referuar këtyra fateve, muaj korrit duke se del, më themi, jashtë mundësisë për të pasur zgjedhje të parakoshme për bashkinë e Himarës. Gjithsesi, nëse referohemi këtyre datave, mund të shkoj, më themi, edhe në fillim të muajt shtator, pasi muaj gusht mund tjetë dhe, më themi, jo i përshtatëshëm për të realizuar një proces zgjedhor, duke qenë se vetë bashki e Himarës është një bashki turistike, bregdetare, dhe muaj gusht konsiderohet gjithmonë si piku i turizmi. Pra, edhe në momente kur presidenti mund të shkoj njoftimit, mund të shfrytëzoj afati maksimal që është 45 ditorshi dhe jo afati minimal që është 30 ditorshi. Megjithatë, precedent kemi patur si në rastin kur kryetari ka qenë i zgjedhur, i votuar, por ende i pabetuar në detyrë dhe çfarë ka ndodhur dhe nuk janë mbajtur zgjedhje të reja në atë rast, kujtoj Bashkinë e Shkodrës nga Valdrim Pietri tek Voltan Ademi, apo dhe rasti që Safet Gjicit një vit më parë që e mori mandatin në maj dhe më pas zgjedhjet u mbajtën në Mosgabë përsëri në periudhë vere. Zgjedhjet në bashkinë e Kuksit u mbajtën në 24 shtator të 2023-shit. Okay. Dhe vlen theksohet si në rastin e Kuksit ashtu dhe në rastin e Shkodrës ka pasur, më themi, një vonesë njoftimi të institucionit të presidentit për të dekretuar datën. Pra në të dyja rast në rastin e zonjës Ademi kemi pasur konfliktin ndërmjet Këshillit të Ministrave dhe ish-presidentit të Republikës zoti Meta dhe në mes të këtij konflikti politik ndërmjet këtyre dy institucioneve u zvarrit dhe organizimi zgjedhjeve të parakoshme për bashkinë e Shkodrës, çka bëri që zonja Ademi të ushtronte mandatin nga 2019 deri në mars të 2022, 6 mars të 2022, ndonë se nuk kandidoj fare në zgjedhjet vendore të 2019. Në rastin e zotit Gjici, ai u bë, më themi, ndërprer mandatin nëpërmjet një vendimi të Këshillit të Ministrave, pra u shkarkua nga detyra, por ky njoftim i Këshillit të Ministrave zyrtarisht institucionit presidencës nuk i shkoi, më themi, më njëherë pasi u mor, u vonua dërgimi i njoftimit
pra institucionit të presidencës nga ana institucionit qytetit ministrave, dhe më pas, kur presidenti shkoj, mund themi njoftimi, caktoj datën e zgjedeve në afatin maksimal që përkoj të ishte 24 shtatori. Gjithsesi, në të tila raste Arvin, nuk bëhet një muaj fushat, apo jo, ka një periudhë më të reduktuar? Sigurisht është më reduktuar, është dy javë fushat, dhe vlen theksohet që janë zgjedhje të pjesshme të parakohshme, por për bashkinë i Marrës, të gjithë e dim politizimin që ka marrë kjo njësi vendore, aq më shumë kur në mes është futur, mund themi, dhe politika një shtetit tjetër, Greqisë, dhe rrjedhimisht sa do është kur të tjetë fushata zgjedhore, që sigur që të jetë një fushat 8-10, kur do qofshin zgjedhjet, qoftë në vjeshtë apo qoftë në verë, pasi vetvetiu dhe interesat, mund themi, politike, qoftë partisë në pushtet në Greqi, apo interesat politike partisë pushtet në Shqipëri, të cilat duket se përplasen bashkinë i Marrës, do të reflektohen edhe në këto zgjedhje pjesëme kur do që të zhvillohen ato. Pasi në të gjitha rastet, në themi qeveria e Greqisë ka një përfaqësuese politike në Shqipëri që është PBDN-ja si parti politike që mund të kandidoj, në themi, individ që gëzojnë në mbështetjen e Greqisë. E kuptoj. Shumë është diskutuar në fakte dhe përgjatë këtyre orve të fundit, sidomos pas vendimit për zotin Beleri, për jo vetëm për zgjedhjet mundësia se kur do të mbahen ato, se ndoshta për qytetarët pak rëndësi ka, por për emrat që do të kandidojnë, meqense fushata pritet të jetë, po ka qenë nxehtë, po përflitet dhe po qarkullon shumë emri i të birit të Alfred Beleri, që ne kemi komentuar dhe diskutuar, është parë në fushatë dhe në kratë kryeministrit grek, Kyriakos Mitsotakis, për zgjedhjet për Parlamentin Europian, ku sigurisht ai bënte fushatë për babain e tij. Mund të jetë realisht se edhe zoti Dulej, pyetur mbrëmë në aty CNN, tha që edhe mund të jetë, pra po shqyrtohen alternativat. Çfar do të sillte emri i djalit i të birit të Alfred Belerit për Himarën? Më praktike do kishe sërish një Beler në fletën e votimit për ta shtensionuar disi bisedën, nërca sa i përket mënyrës se si e i do kandidoj. Jo më kote përmënda që qeveria e Greqisë ka një përfaqësuese politike në Shqipëri që është Partia për Bashkimin e Drejtë dhe Njerëzimit, e cila ka dhe, mund themi, zyrën e Omonias në Himarë, në përmjet të cilës nxjerr dhe kandidatët. Nëse kthehemi prapë anko, zoti Beleri u bë kandidat për bashkinë e Himarës si një ndër emrat e propozuar nga, mund themi, nga Omonia. Njëtë një gjithë duke se do bëhet djali ti, pasi vetë kjo organizat e ka shprehur publikisht djali i zoti Alfred Beleri, pra Petro Beleri do tjetë kandidati për zgjedhje pjesë në bashkinë e Himarës, cila do të ishte vendimarja e gjykatës së posaçme të apelit. Ku me sa duke tashmë nga ana e opozitës, pasi blen theksohet që Alfred Beleri ishte një kandidat i opozitës në zgjedhjet vendore të 2023-it, sërish do tjetë një Beler tjetër, këtë radhë djali i Alfred Beleri, pra Petro Beleri. Ndërsa nga radhët e majorancës përflitet paktën mediatikisht si zoti Vangjel Tavo si kandidatura e mundshme për të rivalizuar, mund themi, Petro Beleri në zgjedhjet pjesëme të Himarës, kur do qoftë ajo datë. Nuk është ende zyrtare emri i zotit Tavo, por fakti që ka një pozicion, mund themi, si përfaqësues si ekzekutivit në qarkun e Vlorës, si prefekt i qarkut, duket se referuar dhe rasteve të shkuara ku prefektet kanë qenë përgjithsisht kandidat në zgjedhjet vendore, mund të jetë një emër i cili mund të rivalizoj, mund themi, djalin e zotit Beleri në zgjedhje, duke qenë se vetë zoti Tavo është përfaqësuesi, një ndër përfaqësuesit e minoritetit grek në Shqipëri. Dakor, interesante, një garë e Himarës që vjetë undame 19 vota me zotit Beleri dhe zotit Gorë, kështu që një përsëritje e këtij rezultati do të ishte vërtet interesante, por edhe fushata gjithashtu, nëse do të ketë një angazhim edhe të athinë zyrtare në Himarë, apo jo mbetet për të parë. Ervin, faleminderit për detajet që na solle. Ndërkohë, ne do të ndalemi në publicitet, do të rikthehemi përsëri kësaj çështje. Diskutimeve në Greqi është artikuluar apo jo, ka qenë pjesë e mediave edhe në Athinë, vendimi për zotin Beleri dhe çfarë do të sjell më pas, qoftë edhe një kandidim nga e njëjta familje përmes djalit të tij përsëri për Himarën, vetëm pas pak.
Rikthehemi dhe në vëmendje mbajmë ende çështjen e Belerit, çfarë ndodh me zotin Arben Lalla, analist njohur shumë i mirë edhe i marrëdhënieve. Tirana ti ndajmë sot një bisedë, mirë se vjen, kënaqësi që me ne. Shëndetit të gjithëve. Zoti Lalla, rekurs në gjykatën e lartë, ankim në Strasburg kundër asaj që Alfred Beleri e quan puç të Edi Ramës. Duket se do të shkojë deri në fund kësaj betaje ligjore apo jo? Unë doja të thoja që mediat e sotshme greke në faqet e para kanë humbjen e një betaje përsëritë Belerit dhe të Greqisë në Kuvendin e Bashkimit Evropian, ku Partitë Popullore të eurodeputetëve nuk pranuan që Fredi Beleri të votonte me postë, pra me e-mail apo elektronike, për të zgjedhur një kryetar të grupit të deputetëve të eurodeputetëve të Partitëve Popullore Evropiane. Pra kjo është një luftë e humbur dhe këtëherë e Greqisë dhe Fredi Beleri, pasi është hera parë që ndodhë këtë refuzohet një votim elektronik që e qënë ata me postë për, i brëndshëm për zgjedhjen e nënkryetarit të këtij grupi parlamentar të themi. Dhe me thëmë, po i kushton? Po, kjo po i kushton Fredi Belerit humbje dhe Greqisë, dhe kanë pakit e parë. Ndërsa, sa për dënimin, Fredi Beleri është dënuar përfundimisht dhe nuk ka asnjë fitim, asnjë zgjidhje tjetër përveç të kryej dënimin e tij. Në çuditim lajmet e fundit që disa media në Shqipëri e të përna i paraqesin tani Fredi Belerin si një human, si një bamirës, si një njëri që shpëton jetën e njerëzve në përburgje në përtjerëtje, që kjo nuk është e përtet asgjë e mirë që të dinjejmë për të ngritur autoritetin e Fredi Belerin. E kuptoj. Zoti Lalla, para se të jepë i vendimi, Alfred Beleri ishte shprehur edhe nga burgu që nëse do dali pa fajshëm, do zgjidhja himarën, të drejtoja himarën dhe jo mandatin e eurodeputetit. Pse në mendimin tuaj? Do të thënë tani e ka të humbur, por pse do të zgjidhte himarën? Kjo është një luftë inate tani personale, Fredi Beleri ka luar personale edhe si familje, ku dëshiron të kandidoj djali e ti, po dhe Greqia ka kapur si luftë personale me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Në këtë rast, ne ku themi drejtësia do të bëjë punën e saj, atëherë Greqia pse futun kundër brendshme Shqipërisë dhe pse Fredi Beleri në disa deklarata që nuk pinoi, pasi faktet, dëshmitë që ka që ai për korrupsion, për blerje votash janë shumë të forta. Dakor, po pse është personale? Zoti Lalla, kandidoi, u vu në shënjesër të Edi Ramës edhe para fushatës së zgjedhjeve të majit një vit më parë. U arrestua, pati zgjedhje në cilat Beleri nuk ishte i pranishëm fare, ishte vetëm në fletën e votimit dhe përsëri arriti të fitoj. Pse ai e ka personale? Ka kaluar personale në inatin e shqiptarit kur themi neve që për një flesh ndjekim një organin. Fredi Beleri, nëse do ishte treguar pak diplomat dhe i zgjuar, që nuk e ka mungesë tën praktikën e diplomacisë dhe zgjuarësisë, do tërhiqeshe, nuk do ngatronte as djalin e tij në një moshë të re 25 vjeçar apo 27 sa është. Me këtë problem që ka kapur tani midis Greqisë dhe Shqipërisë, që është bërë tashmë një problem edhe në Bashkimin Evropian, por do të vazhdonte jetën e tij pasi të mbaronte dënimin dhe të shkonte eurodeputet për përfaqësuar ato votues që e votua. Sa për ato vota, e kemi thënë që ai u zgjodh në kryetarin e shtetit tek drek me kishën dhe komplet Partia Demokratike, shkëndavi SMC që votohet Fredi Beleri. Dakor, tani mund të kandidoj i biri i tij, Petro Beleri. Pse është shumë i ri, thoni ju 25 vjeç, mund të ndjek gjurmët e teatrit, mund të ketë po njësoj mbështetjen. Se ne kemi diskutuar bashkë, edhe kur Beleri ishte kandidat për eurodeputet, ishte i biri ai që bëri fushat në Athinë, edhe në krah të Mitsotakis, mund ta ketë në krah përsëri tani, por çfarë do të ndodhë? Do të kemi një shpërngulje apo një angazhim të Athinës përsëri në Himar mendoni? Pa tjetër, e pyetja parë, çfarë lidh djalin e Fredi Belerit me Himar? Përveç lindja dhe vitet e fëmijërisë vogël, ai jeton në Athinë, jetën e ka në Athinë, gjithë në Athinë dhe nuk e lidh asgjë. Dhe pse duhet Himariotët? Sepse ne bëjmë një gabim me Himarën si katun, si fshat, emërtojmë të gjithë shqiptarët e fshatrave të Bregdetit, borshit që janë musliman, vranishtit që janë musliman shqiptar, emërtojmë Himarë Kërthiza. Pra duhet ta bëjmë dallimin. Kush është Hirmana si karton, nuk ka aq vota, por shërbimi sekret grek e kemi thënë që në 2015
ka detektuar apo ka piketuar shqiptarët musliman që jetojnë në Athinë, u ka dhënë shtetësi dhe shqiptarët ortodoks dhe ka bërë një plan shumë të suksesshëm duke kërcënuar, nëse nuk shkoni votoni në Himar, neve ju heqim shtetësinë greke. Pra, këto janë plane shoviniste të Greqisë ndaj shqiptarëve dhe Shqipërisë për ta paraqitur Himarën si një pakicë kombëtare greke, gjë që nuk është. Dhe njëherë, duhet të bëjmë dallimi midis bashkisë së Himarës dhe Himar fshat apo katë, gjë që nuk është aq forcë madhe e himarëve si katun që ta përfaqësojnë dhe interesat e shqiptarëve të Borshit, Vranishës dhe të fshatrave të tjerë të Bregdetit. Prandaj, ja këshilloj edhe njëherë Partinë Demokratike dhe Partinë Ilir Metës, kem kujdes me kandidaturën e bën një herë gafën me Fredi Belerin që i shërbyen Greqisë dhe shërbimeve anti-shqiptare greke, mos të kandidojnë, mos të japin mbështetje djalit të Fredi Belerit që si babai i tij, ai nuk ka kapacitete intelektuale të partë një dëshmuar, nuk ka që tjetë advedashës i Shqipëris, po është anti-shqiptar. Pra këto i kemi thënë një qitër, si mundet një anti-shqiptar, duhet pa tjetër një ligjë, ku po ja o thëmë dhe njerë. Në Maqedoninë e Veriut, ka ligje që ti e shi lindur, nëse ti nuk dëshmuar si e do Maqedoninë si shtetë, nuk mund bësh asë ministrë, asë deputet, asë kryetar komune, po vetë mund t'i eshë një mësu si thjesht. Se Shqipëria se ka këtë ligjë, për Maqedonia e ka, Greqia e ka, dhe shumë vëndet tjera të Balkanit. Po e pare gjukën prej të Atit, Zoti Lala? Po ti e se kush është edukata e djalit Fredi Belej, si që dhëja temi dhe dhe keqë tani. Fredi Belej është akuzuar, nuk të është dënuar, për në marje pjesë në masakrën e Peshkopisë në 94, në prill. Është dënuar në 95 për kontrabanda armësh dhe armëve të Kalashnikovës të Peshkopisë të atyre armëve. Është dënuar në 2004 nga gjykata e dorë për dhunimin për e simboleve kombëtare të Republikës Shqipërisë. Është dënuar tani edhe për vjedhje votra, vlerje vota. Së një qëfar doni më, se djali i Belejt është më i mirë se Belejt, si që është jatës dhe i biri, kjo është rëshgimi tani. E kuptoj, për mund të agëzoj njësoj si Alfred Beleri në mbështetjen e Mitsotakis në këto zgjedhje, pra, atë që une për mund të pak më parë, do të kemi një përqëndrim, një angazhim, një zhvendosje të Athinës në Himar, nëse zgjedhjet mbahen për shembull në Vjeshtë? Pa tjetër do kemi mbështetje dhe të sigurimit grek, kishës greke, ushtarakve grek, presionet e shqiptarve që nga bashkia e Himarës dhe jertë, Vranishit, Borshit dhe shfarëve të Bregdetit, Pilurit apo tjerë, dhe do kemë që të votojmë, por do të shtojë edhe ky plan, sepse Greqia njihet si një vend bashkim evropian grindaver, si një vend mashtruar që ka gënyer me vjedhjen e fondeve europiane, me ekonominë të rënuar. Greqia mundohet të kapi hapin që t'i bëjë presion Shqipërisë, sepse në 2032-shin, 2035-shin fillojnë kostet e miliarda euro që Greqia duhet t'i shlyejë i bashkimit evropian, gjë që nuk i ka dhe merret vetëm me Shqipërinë. Se keni vënë që vetëm me Shqipërinë merret, pse s'merret me Bullgarinë, pse s'merret me Turqinë që kanë qindra e vjetra probleme të tyre historike të thella. Çfarë mendoni se do të shkaktojë se nuk e di nëse ka patur një reagim nga ana e qeverisë greke apo jo përgjatë këtyre orëve, megjithatë ambasadoria greke në Tiranë u shpreh ditë më parë duke i kujtuar politikës shqiptare se Alfred Beleri është i zgjedhur eurodeputet ndaj dhe leja e marrë për 17 korrik, është ai të betohet dhe të marrë mandatin si deputeti i Parlamentit Europian. Pra, atë se çfarë autoritetet shqiptare nuk ja lejuan Alfred Belerit që për 13 muaj mund të betohej si kryebashkiak i Himarës, deri në marrjen e një vendimi të formës së prerë që erdhi vetëm një ditë më parë, tani Athina kujtojnë që kujdes, ai është eurodeputet. Po Alfred Beleri nuk është eurodeputet me votat e shqiptarëve në Shqipëri kur shtetësia e tij është e trashëgumë 100 vjeçar, ndërsa shtetësia e Greqisë është natyrore, domethënë ka marrë si i deklaruar si grek, ka dallim midis shtetësive dhe bashkimin evropian. Pra, le të jetë eurodeputet. Shtetësia më me ti është e Shqipërisë. Dhe primare ka dënimi i Burgosit në Shqipëri. Nuk e amniston se ai është zgjedhur eurodeputet, po jap shumë fakte. Nuk është hera e parë që Greqia ka eurodeputet kriminal, vrasës apo e partive ekstremiste të djathta, siç kishin dhe angimin e artë që u arrestuan në bashkimin evropian. Nuk është hera e parë që Greqia njihet për eurodeputet dhe që kanë mbledhur lekë, kanë bërë keqpërdorime. Po ja u them dhe një rast fundit që u zgjodh një herë deputete me shkollë të mesme, një plak 75 vjeçari që shiste mish kasape dhe ta e ndihmova partinë se s'kishte kandidatë. Rastësia sa që fitove dhe tani ajo profesor në votat dhe kulturën greke, pra niveli i profesimit të Greqisë këtë herë si herë deputet është shumë i ulët, gjë që nuk na çudit neve që i njohim, por janë çuditur Bashkimi Evropian se si është e mundur që populli grek që pretendon për demokraci të hershme, për kulturë të tjera, të votojë të tillë. Nuk e amniston
Fredi Beleri, ajo që zgjedhur ero deputet. Do ta kryej dënimin dhe do të rrij vulën ballë tërë jetën karrierën e tij. E kuptoj, në Burg do të qëndroj deri në tetor dhe më pas do të shohim do zhvendoset më njëherë në Bruksel apo jo. Zoti Llallat, falenderoj shumë, ishte kënaqësi që ishe me ne. Ju japi diçka që po e bëjmë shumë e rrok. 450 emisione janë dhënë deri tani vetëm për Fredi Belerin. Ka çështje të tjera më të rëndësishme në Shqipëri, mendoj unë, për të ballafaquar, që domosdoshmë çështja e miksit drejtë shqiptarëve se sa grindet midis nesër të çojnë askundi përveç një tunel pa dritë. E kuptoj, dhe për hir të kësaj çështje kemi diskutuar vazhdimisht edhe për marrëdhëniet greko-shqiptare, megjithatë ndoshta një herë tjetër i diskutojmë edhe në një tjetër kontekst jashtë Alfred Belerit. Falenderoj shumë për sot. Falenderoj edhe juve. Kryeministri i Greqisë ndërkohë Kyriakos Mitsotakis gjatë fjalës së tij në grupin parlamentar të Demokracisë së Re ka folur mbi zhvillimet më të fundit në Shqipëri, të cilat lidhen pikërisht me vendimin e gjykatës së apelit për dënimin e Alfred Belerit. Mitsotakis theksoi se lëvizjet e fundit të Shqipërisë nuk e ndihmojnë atë në rrugën drejt integrimit evropian dhe nuk e lehtësojnë procesin e anëtarësimit. Sipas Mitsotakis, ëndra evropiane Tiranës kalon përmes një proverbi të njohur grek: ashtu si shtriheni edhe do të flini. Kreu i qeverisë Elene nuk la pa përmendur as Maqedoninë e Veriut, sipas Mitsotakis, shkupi nuk e nisi mirë pasi ka shkelur të drejtë ndërkombëtare dhe se i kanë bërë sapet pa hanxhin, përfundoi Mitsotakis. Edmond Guri, gazetar, na bashkohet në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë. Mirë se vjen, Edmond, faleminderit për kohën. Na jep një shpjegim të këtij proverbi që edhe Mitsotakis se ka cituar, ashtu siç do të shtriheni edhe do të flini. Çfarë do thotë? Se duket se kështë një paralajmërim, po. Është në asgjë e re, është në vargun e turizmit që ushtron Greqia ndaj Greqisë, ndaj Shqipërisë, është në kontekstin e saj që tashmë siç e kemi thënë më herët, rasti Beleri është këtu në fenomenin Beleri, është një problem i cili ka krijuar një ngjësh shumë të madh sepse implikohen shumë instanca, shumë institucione shtetërore të cilat është shumë e vështirë për ta shkaluar. Duhet të di që Shqipëria tashmë është në një reformatim total të drejtësisë saj dhe është një drejtësi e cila monitorohet rrëpësisht nga Bashkimi Evropian dhe Qytetet e Bashkuara të Amerikës. Mirë, po nga ana tjetër Greqia është një qytet i dim shumë mirë, një qytet i kulturuar, një qytet demokratik, por me dobësitë e veta që fatkeqësisht kohët e fundit është kthyer në problematikë për shoqërinë greke duke devijuar. Kriza e ka bërë që të krijojë bazën e ekstremit të jashtë si në forcat politike, duke i shtuar ato aq më tepër tek votuesit e djathtë, cilët deri pak më parë mund flisin për votues të zhgënjur, të cilët votën e tyre e sfidisin nga një forcë politike e forcës, por tashmë nuk flasim për votues të zhgënjur, por flasim për një dinamikë e cila arrin në shifrën 17-19% të ekstremit të jashtë, pra votues me ideologji të ekstremit të jashtë. Në këtë kontekst zoti Mitsotakis vazhdon për të ruajtur këtë depozit të madh të votuesit të patur pranë Demokratisë Re, por edhe nga ana tjetër është ajo që themi në gjuhën e thjeshtë prestigji i Greqisë, cili ka ngjeshur në rastin Beleri dhe nuk ka arritur të ndezi apo më saktë të tërheqë vëmendjen nëse një aleatë e Greqisë në Bashkimin Evropian më tepër në shtëpinë e bardhë. Cilat kanë qenë atëmund reagimet, se edhe zoti Llallaj përmendi pak më parë reagimet dhe vëmendje në mediat greke. Megjithatë, çfarë është shkruar përgjatë këtyre 24 orëve? Asgjë e re, përveç asaj që dim tashmë, fokusimi i mediave greke dhe një irritim të tyre, një zhgënjim të tyre apo sulmi personal që bën zotë drama, duke mos interpretuar për ta themi drejtësinë shqiptare, duke qenë të njëjtshme pa e trajtuar çështën Beleri në gjithë kontekstin e saj, unë si kemi dhënë fjalën, nuk mund të gjykoj dhe vendos të jap opinionin tim se nëse është e drejtë apo e padrejtë është e drejtësisë shqiptare, por ajo që është e sigurt është që pse kemi një vendim të drejtësisë shqiptare duhet pala mbrojtësi, precisht avokatët dhe trupi mbrojtësi zëtë Beleri, të të ndihin që se dhe në fund, këtë jepet të gjithë drejtësi, si në drejtësi shqiptare, por aqë më te por dhe në BE, pra në gata dhe të njëri të bashkim në Europian. Por nga nga tjetër, medje të vazhdojnë në Greqit, ke një rritim, një zhgënjim, dhe nërsa një sul personal, madje më ka bërë përshtypje që edhe këtë radhë gazetarët më në zënë Greqit që supozohet ose të paktën ka një profil shumë më ndihapur, të cilët janë më demokratik, vazhdojnë atë kontekst, një sulmi personal të drama, mendojnë, pak kështu ushqehet opinioni publik në Greqi, që drejtësia e Shqipërisë është e një telefonatë që mund bëjë zoti Rama për të liruar zotin Beleri. E kuptoj. Përbën shqetësim fakti që Beleri me mandatin e tij si eurodeputet në siklën e Demokracisë së Re është në Burg dhe do të qëndrojë në Burg deri në tetor dhe më pas do të mund të jetë përfaqësues i tyre.
Kjo është një ngjarje tjetër e cili do të jetë një shqetësim ndoshta mendoj për BE-n, jo për faktin se do vëj apo jo Beleri në BE, Beleri shkoi sepse është dënuar, po për faktin që kemi një ngërc ligjor i cili duhet të trajtohet sigurisht ligjërisht nga BE-ja, sepse ajo që është një pyetje e madhe dhe mbetet për të parë në vijim sipër, sepse Shqipëria nuk është anëtar i Bashkimit Evropian, pasoj nuk mund të merret në proporcion në vend të Bashkimit Evropian, por nga ana tjetër, përdesë është një vendim i gjykatës në një vend i cili ka premisa për të bërë anëtar i Bashkimit Evropian, mbetet për të trajtuar nga organet kompetente kryesore të drejtësisë, Parlamenti Evropian, nëse do të marrin në para syrë vendimin e gjykatës apelit të Shqipërisë. Është diskutuar po ashtu përgjatë këtyre orëve, në fakt ka ditë që diskutohet, megjithatë tani meqense kemi edhe një vendim për zotin Beleri dhe automatikisht ai nuk do të ketë më asnjë mundësi për të betuar si kur e bashkiake për të drejtuar bashkin e Himarës. I biri i tij mund të jetë kandidat, gëzon apo jo mbështetjen e Mitsotakis së pari, dhe nuk e di më se ne e morëm fakt të kryer që mund të jetë kandidati i opozitës, ka ende vend për diskutuar, tha zoti Dule mbrëm në A2 dhe nuk ka një vendimarrje. Megjithatë, nëse do të ishte ai kandidat, do të gëzonte mbështetjen e Mitsotakis dhe Demokracisë së Re? Është një pikpyetje e madhe, por nëse i referohemi promovimit që ka marrë i biri, pra zoti i djalit zot Beleri, do të thotë që po, ka mbështetjen e Athinës zyrtare, jo vetëm të Mitsotakis, të politikës greke. Në fund të fundit kjo nuk është gjë e gjemi, sepse ai është shteta shqiptare, pse është me komsi grek, pra nuk ka asnjë problem. Në fund të fundit ndaj është vota e lirë, por çdo kënd kush mendon dhe gjikon që mund të jetë i dënj për të drejtuar një bashki apo një institucion edhe më të rëndësishëm të lartë, është i mirëpritur. Ajo që ka rëndësi është që duhet politika që u duk primitive e të dy vendeve, pra të kalojnë ulin balkanik edhe të ulen me këmbë tokë, sepse në fund të ditës fatkeqësisht jemi ne qytetarët që vuajmë të gjithë të problematikat të gjithë ngërt, si ata në Shqipëri apo edhe ne këtu në Greqi, mbas 30 vjetësh ende jemi në përzyra në institucione, sepse dikush apo një forcë politike për përfitime për të disa qindra apo mijëra votave për të një posi duhet të ngrihet marrëdhënie diplomatike me disa vende, do të krijojë shumë probleme dhe shumë çështje të cilat janë në fund të fundit në interes strategjik të dy vendeve. Të pyeta për nëse ka shqetësim apo jo, apo reflektohet apo pasqyrohet edhe në mediat greke fakti që Beleri eurodeputet por i burgosur do të vuajë dënimin me 2 vite burg deri në fund paktën deri në tetor sikurse parashikohet, a ka shqetësim edhe për këtë ngrirje të marrëdhënieve mes dy vendeve që ti përmendë, pra pikërisht për një çështje, për një emër, për bashkinë që në fund të fundit është e Shqipërisë dhe jo e Himarës, të ketë një marrëdhënie kaq të ngrirë dhe as pak komunikim, nuk e dim nëse ka apo jo komunikim mes Ramës edhe Mitsotakis, por paktën publikisht nuk ka prej një viti. Unë do e themë, si ka e godinë, do e themë, është në realitet. Është vërtet për të ardhë këtë që të shikosh e zëtarët greke, komunistët greke, a që më tepër mëndet të rritur greke, që kanë atë ndjenjen e përsis në shqiptarëm, të kitë ajtuar edhe sotë në 2024, atë vënd si njërës të pashvilluar, si një shtetë të pashvilluar, që është një vëndit tretë, po i 7-8 një vënd, pra është absurdë të më dështë të gjë, edhe të shikosh qasin e ndryshën të medjave greke, cilët në fundë të ditës e bëjnë për të marrë një kritikim dhe për të shikosh rritur të shikosh mërin, por nga nga tjetër dëmtojnë opinionin publik, sepse ka një disinformim. Edhe të ashtu zoti Beleri nuk flitë më si kryetari bashki, por flitë për eurodeputetin i cili është dënuar pa drejtësisht nga drejtësia shqiptare. Pra, imagjinoni se ku ka shkuar mënyra e trajtimit të kësaj çështje nga vendet greke, të cilët unë e thash fatmirësisht kam edhe tjetër, populli grek ka arritur një pikëri shumë të madhe, fatmirësisht në zgjedhje, edhe pse pati një rritje të lartë të frymës nacionaliste nga forcat politike, nuk patëm incidente si në kaluar për leshja apo pse jo edhe viktima siç kemi fatkeqësisht kemi numëruar në kaluar humbje jete. Pra, populli grek po mendon shapi nga sinqeri, po e kupton shumë mirë që politika po i shfrytëzon, sepse duke patur probleme shumë serioze në përditshme. Pra, është trefishuar cilësia e jetesës, është trefishuar kosto e jetesës në Greqi, dhe merr me Belerin dhe kjo gjë ka gjerë një zemrim dhe jo pa arsye Demokracia e Re që vjen pushtet humi minimalist nga suporti i saj më shumë se 1.200.000 vota. Dakord, një premtim, e kemi patur një zotim të paktën në vizitën e tij të fundit në jug të Shqipërisë nga zoti Mitsotakis dhe
premtuar atëherë homologut të tij shqiptar Edi Rama se do të rikthehej në Himar, ndoshta rikthimi mund të jetë nëse ka zgjedhje për Himarën përsëri? Çdo gjë mund të ndodhë. Ka një plus që duhet ta themi. Shteti shqiptar qytetësor, është politika shqiptare dhe fshaq primitive, që un kam një mendim komplet kundër si politik apolitike, si politik shumë e dobët për ta quajtur politik. Fatmirësisht shteti shqiptar është shumë herë më bashkohor se shumë qytete tjera bashkë, të paktën të një pjesë të Bashkimit Evropian, kryesisht ish dogut janë shumë herë më solidë dhe më të pa diskutueshme lidhje çështje kombëtare. Pra, nuk kanë penguar asë politikan grek, asë politikan të Maqedonisë së Veriut, asë politikan bullgar të vi të bëj fushata apo zgjedhje apo të kryej edhe në vende që dihet historikisht që as kanë minoritare, as kanë ndonjë ndikim. Yes, por gjithsesi kjo tregon në fakt në fund të ditë tregon që shteti shqiptar nuk i tre mesazhe, nuk ka frikë të gjë. Të gjithë janë të mirëpritur dhe do ishte akoma më mirë që kush do të ishte edhe më qoftë që nesër vendoset të jetë në Himar, të mirëpritet, të respektohet, ashtu si takon një lider dhe një figurë të lartë politike. E qartë, do të shohim se çfarë do të ndodhë, se jemi vetëm në aspekt hipotetik kur do të mbahen zgjedhjet, emrat që po diskutohen, edhe do të ketë apo jo një angazhim të Athinës. Edmond, të falenderoj shumë që na solle pak edhe titujt edhe çfarë shkruajnë mediat greke për atë se çfarë po ndodh me Alfred Bellerin. Ishte kënaqësi që ishe me ne. Ndalemi përsëri tek zhvillimet politike të ditës. Komisioni i Dezinformimit me në krye socialisten Erion Braçe u konstitua duke nisur punën pa opozitën. Partia Demokratike ende nuk ka çuar emrat e anëtarëve në këtë komision, ndërkohë nga ana tjetër majoranca ftoi për të qenë pranishme ekspertizë dhe aleatët si SBA dhe BE. Jam e keqardhur që grupi më i madh i opozitës ende nuk i ka kapërcyer dilemat dhe nuk i është bashkuar komisionit. Shpresoj që kjo të ndodhë sa më shpejt dhe kjo do të bëhet me siguri një vlerë e shtuar për qëllimet dhe objektivat dhe veprimtarinë e këtij komisioni. Dhe një herë i bëj ftesë për kolegët e opozitës që ky është momenti për të treguar që në parlament nuk janë thjesht për të siguruar një vend në listën e ardhshme të deputetëve, por janë këtu për të mbrojtur interesat e shqiptarëve. Presim në çdo kohë kontributin e tyre në këtë komision. E deri atëherë puna e këtij komisioni do të jetë transparente dhe mbikëqyrur në çdo moment edhe për ta. Për të zbehur çdo lloj shqetësimi të ngritur mbi paragjykimin edhe mbi mosbesimin, dua të theksoj se objekti i punës së këtij komisioni nuk do të jetë individi, në lirinë e tij të shprehjes apo viktim e një sulmi mbështetur në dezinformim, shpifje e gënjeshtra, duke nisur nga unë i pari. Jo. Çdo individ ka hapësirën e vet, mbështetur në ligj, ka të gjitha garancitë që burojnë prej tij për të mbrojtur në rrugë ligjore ndaj këtyre fenomenëve. Objekti i punës së këtij komisioni është interesi kombëtar, siguria kombëtare, lufta e organizuar kundër tyre përmes ndërhyrjeve të drejtpërdrejta, dezinformimit e formave të tjera të ndryshme aplikuar gjerësisht së fundi. Gjykimin për së dyti dhe për 30 ditë gjykata kushtetuese del në vendim mbi çështjen e mandatit të Olta Xhaçkos. Opozita kundërshton jo vetëm legjitimitetin e mandatit të deputetes socialiste në argumentin se ka përfituar para publike, por edhe të vendimarrjes së kuvendit, i cili me forcën e kartonit injoroi vendimin e parë të kushtetueses, duke mos ia kaluar asaj çështjen për gjykim. Trupa kushtetuese mbylli gjykimin për Olta Xhaçkën, edhe pas dy seancave gjyqësore opozita ripërsëriti qëndrimin e saj, se gjyqtarët duhet të pranojnë padinë duke akuzuar shumicën për mbrojtje politike për kolegen Xhaçka. Padia e opozitës në vetvete kërkon që gjykata kushtetuese të detyrojë kuvendin për të dërguar pranë saj kërkesën për interpretim të legjitimitetit të mandatit të deputetes. Po mbi gjitha kjo çështje ka të bëjë me autoritetin e vendimeve të gjykatës kushtetuese. Nëse kjo gjykatë do të pranonte standardin që kuvendi si organ kushtetues, sigurisht i pavarur, nuk i bindet kushtetutës, pra vendimeve të gjykatës kushtetuese, tu ka rënë çdo parim i shtetit të së drejtës. Si mbrojtje juridike, përfaqësuesi kuvendit përdori interpretimin e padisë të depozituar, ku sipas saj, opozita kundërshton një akt tjetër me fjalë e një tjetër me letra. Vetë kërkuesi, në këtë rasti përfaqësuar nga Zoti Bardhi, edhe në seancën e kaluar edhe sot, tregoi që minimumi nuk ka dhënë se cilin akt ka kundërshtuar gjykatën kushtetuese. Tashmë gjykata ka 30 ditë kohë për të vendosur nëse do të pranojë padinë e opozitës.
Por për këtë çështje, ajo është shprehur edhe më parë, duke i kërkuar kuvendit të sjellin e gjaxhkës për gjykim. Vetëm pas pak në ditar, kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić takohen sot në Bruksel me ndërmjetësimin e BE-s. Takimi tripale shpritet të mos ketë rezultat në avancimin e dialogut mes palëve. Para takimit Kurti deklaroi se marrëveshja bazë dhe aneksi Ohrit janë zgjidhja më e mirë, por thotë se Serbia nuk po i respekton ujitë arritura. Është vendi ku fjala ka liri. Aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agjend për të treguar të vërtetën. Të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferencë. Autoblinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni. Zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Armand Bajrami. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesa e dukshme e një armante profesionistësh të përkushtuar. Arbëresh të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejtë së ardhmes.
udhëhequr nga kureshtja dhe besimi, për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken viziton Tiranën. Ngjarjet fillojnë të bëjnë sens kur shihen nga një këndvështrim tjetër. Cila është kjo hile sipas jush? A ndjeni ju si opozit një përgjegjësi morale si besoni se do votojnë deputetët e Partisë Demokratike? Çfarë është kjo bazë erore? Çfarë do të vendoset aty? Cila është kauza e kësaj proteste? Pse kërkon Sali Berishën sot Edi Rama në burg? Përmes pyetjeve nis ndryshim. Sepse nuk do opozit. Ne nuk po na njohin të drejtat që na njeh kushtetuta. Garda ju lutem merrni. Ajo ka ardhur me një premtim për të zgjidhur problemin e migracionit. Bëra gjën më të mirë të mbroja kushtetutën e vendit tim. Baze përparuar operacional. Kauzat janë sa qytetare ashtu dhe politike. Gazetaria krijon perspektiva të reja kur shkon për te i lajmit. Ditari me Bruna Çifliku. Çdo ditë, duke nisur nga ora 17. Ky nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Tani jemi më afër. Armatime të rënda sekuestruara nga policia e Kosovës. Kosovo and Serbia to take immediate steps to de-escalate tensions. Direkt nga zemra e Kosovës. Kosova do t'i mbrojë kufijt e saj në çdo cep dhe me çdo kusht. A2 CNN Kosova. Prendimi duhet të ndryshoj qasjen ndaj Ballkanit. S'po nënshkruan, po shkon zgjedhje. Si me nënshkrim, si pa nënshkrim, ti ke bo pranim. Çdo iniciativë që është në kundërshtim me kushtetutën nuk do të pranohet. Nuk jam i sigurt që asociacioni juaj nuk është autonomi. Sulmi armatosur në Bajnz ka ndryshuar gjithçka në tryezën e negociatave. Sa kriminale janë luftuara në veri. Çdo minutë, çdo ngjarje, të gjitha zhvillimet. Çdo mbrëmje nga hëna në të premte, në orën 20, Ditari Kosova. Mirëmbrëma, mirë se vini në debatin e A2 CNN. Pyetje të drejtë për drejta. Ku është kryeministri Shkeli në thërat me kërkesat për komisionet i morë? Asnjë interferencë. Vitet pasaj mos e ndajm aksionin e opozitarizmit me atë çfarë po bën drejtësia me politikën sot. Fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjem për gjitha çfarë pyesni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga hëna në Tente. Në orën 20:30. 5 ngjarjet më të rëndësishme të javës, 5 gjëra për të mos u humbur në vetëm 5 minuta. Bëu pjesë e rrjetit të informimit të A2 CNN. Skano QR kod ose bëj subscribe. Paraja lëviz botën. Gjithë secili prej nesh ka një faturë për të paguar. Nga faturat e dritave tek Albin Kurti, Aleksandar Vučić pritet të përballen sot në Bruxelles me ftesë të zotit Borrell dhe zotit Lajçak pas takimeve që ky fundit ka patur përgjatë ditëve të shkuara, qoftë në Beograd ashtu edhe në Prishtinë me Xhever Çardakun. Ndajmë sot në Ditar disa detaje nga ajo se çfarë dihet deri në këtë moment mbi agjendën e diskutimeve, por edhe pritshmëritë për një takim. Pritshmëri ka Xhevahir së pari? Pritshmëritë janë të vakta, duhet të themi, pasi të dyja palët kanë çimentuar ato qëndrimet e tyre të përhershme në këtë takim të nivelit të lartë të dialogut që rikthe, duhet të thënë, pas 9 muajsh mungesë, që pas sulmit të Bajnskës. 14 shtatori ka qenë data e fundit kur ball për ball në Bruxelles janë vendosur në njërën anë kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe në anën tjetër presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, dhe përpara se të mbërrinin në Bruxelles të dy liderët, si të Kosovës edhe të Serbisë, kanë përsëritur qëndrimet e tyre të zakonshme. Kryeministri Kurti konfirmoi që në Bruxelles po shkon
për normalizimin e raporteve dhe pikërisht për gjetur një rrugë për të ecur përpara në zbatimin e marrëveshjes së normalizimit të raporteve me në qendër njohjen reciproke de facto. Nga ana tjetër, presidenti i Serbisë konfirmoi që orientimi i tij të paktën apo biseda që do të tentojë që të vendosë në tryezën e takimit të Brukselit do të jetë e përqendruar tek formimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe, pavarësisht se ndërmjetësuesit si Borrell dhe Lajçak nuk kanë konfirmuar apo nuk kanë theksuar se temë e këtij takimi do të jetë veçanërisht formimi i asociacionit, por do të jetë një bilanc i përgjithshëm i këtyre viteve të dialogut dhe me shumë gjas do të jetë edhe ndoshta takimi fundit që do të udhëhiqet apo do të lehtësohet nga përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme Josep Borrell. Do të ketë një takim në të dy ball për ball, se ne kemi quajtur rikthehe në përballje pas 9 muajsh, apo takimi do të jetë ndarazi, siç ka ndodhur edhe takimi i fundit në fakt në Bruksel. Fakt janë publikuar edhe oraret apo natyra e takimeve që do të zhvillohen në Bruksel ditën e sotme. Do të jetë fillimisht takimi mes përfaqësuesit të lartë për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell me në shoqërinë e ndërmjetësuesit Miroslav Lajçak me kryeministrin Kurti. Do të jetë ky takim bilateral që do të pasohet, që do të nisë ndjes në orën 14:30 në Bruksel, do të pasohet nga një takim po nga dyshja Borrell-Lajçak përball Aleksandar Vučić, presidentit të Serbisë në orën 17:00 dhe më pas një ore në orën 18:00 do të jetë edhe përballja mes Kurtit dhe Vučićit me lehtësimin e bisedës që do të kryhet nga dyshja Borrell-Lajçak. Natyra e bisedës apo temë kryesore do të jetë bilanci i gjithë këtyre viteve të dialogu të lehtësuar nga kjo dyshe e Brukselit, por gjithashtu do të jetë edhe fokusi kryesisht në gjetje në një rrugë për zbatimin e marrëveshjes së normalizimit që konsiderohet si edhe arritja më e madhe e dyshes Borrell-Lajçak në kuadër të dialogut dhe tashmë është përcaktuar nga shtetet anëtare të Bashkimit Evropian si një udhërrëfyes i qartë për të dyja palët. Është vendosur kusht për antarësimin e Serbisë në Bashkimin Evropian, pjesë e kapitullit 35 të antarësimit. Gjithashtu është bërë edhe kusht edhe për avancimin e Kosovës drejt pranimit në Bashkimin Evropian, pavarësisht se është bërë një kërkesë, një aplikim për të nisur procedurën për antarësinë në Bashkimin Evropian nga Kosova, ende nuk është marrë në shqyrtim kjo kërkesë e Kosovës. Edhe diçka të fundit, meqense Bashkimi Evropian, zoti Borrell dhe Lajçak shpresojnë që edhe Kurti edhe Vučić të shkojnë në këtë takim me guxim politik, ka përmendur ai, sepse për të marrë diçka duhet heqësh dorë nga diçka gjithmonë në negociata. Nëse mund të të pyes Xhevahir edhe për atë se çfarë kanë shkruar media që nga dita kur u mësua se në 26 qershor Kurti dhe Vučić do të udhtonin drejt Brukselit, kush ka qenë më i vështirë për të bindur, për të rikthyer në dialog? Faktikisht kanë shkruar për natyrën që pritet të jetë për rezultatin që do të prodhoi ky takim, që pritet të jetë një dështim si mediat në Prishtinë, ashtu edhe në Beograd, kanë qenë të njëjtit mendim në të njëjtën linjë që ky takim do të jetë veç se një tjetër takim, një numër në radhët e takimeve të ofruar apo të thirrura nga Brukseli. Dukshëm palët kanë shprehur gatishmërinë e tyre, nuk ka pas ndonjë rezistencë apo parakusht për të rikthyer në tryezën e bisedimeve të nivelit të lartë pas 9 muajsh mungesë, pavarësisht se kryeministri Kurti në deklaratat e tij të vazhdueshme ka theksuar që nuk do të kthehet në Bruksel për një takim të nivelit të lartë në kuadër të dialogut, pa u dënuar të gjithë ata persona që morën pjesë dhe organizuan sulmin terrorist të Banjskës, duke përfshirë këtu edhe kryeterroristin Milan Radojčić, i cili gjendet i lirë aktualisht në Serbi dhe vijon jetën e tij normalisht pa marrë parasysh edhe presionin ndërkombëtar që i bëhet Serbisë vazhdimisht që dorëzoi të gjithë ata të përfshirët në sulmin terrorist të Banjskës, por diçka e tillë ende nuk ka ndodhur. Nga ana tjetër, në Serbi ka pasur një, le ta themi kështu, një intervistë apo një deklaratë të lëshuar nga kryeministri i Serbisë Miloš Vučević për mediat e huaja, ku ka theksuar gatishmërinë e tij dhe të Serbisë për një kompromis, duke përfshirë edhe në takimin e sotshëm në Bruksel
por ka kërkuar që të dyja palët të dalin të mërzitura, le ta themi kështu, nga ky proces i dialogut, pra ku edhe Serbia të humbas diçka në njërën anë, por edhe Kosova të humbas diçka në anën tjetër, pra që të mos ketë një fitues në këtë proces të dialogut, me gjitha të bëtë fjalë për deklaratët të zakonshme që vinë nga Serbia, kur janë përball një takimi të rëndësishëm, apo përball një bisede të rëndësishme me zyrtarë të ndryshëm të Bashkimit Evropian apo të faktorit ndërkombëtar, duke zbutur kështu gjuhën, pavarësisht se në javët apo muajt e fundit kemi parë deklarata nga më të ndryshme me një kryefjali, le ta themi kështu, nga zyrtarë të ndryshëm serb, duke nisur nga ministri jashtëm, zëvendës kryeministri Aleksandar Vulin, kryeministri vet Miloš Vučević, por edhe presidenti serb Aleksandar Vučić me fjalinë e tyre kryesore që Serbia e konsideron Kosovën pjesë të territorit të saj dhe nuk do të heqë dorë në asnjë lloj mënyre dhe me asnjë lloj marrëveshje me Kosovën apo në kuadër të dialogut nga Kosova, pra e konsideron pjesë të saj dhe këto janë thjesht për të zbutur disi edhe ato takimi ndoshta me Borrellin dhe Lajçakun, ndimtu që profesuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme ose Borrell e ka bërë të qartë, ja ka bërë të qartë Serbisë që duhet heqë dorë nga Rusia nëse dëshiron vërtet antarësimin në Bashkimin Evropian, pasi të dyja nuk shkojnë me njëra tjetrën. Dakord, nuk e dim nëse do duhet kemi pritshmëri për në vim apo jo, dukshëm që do tjetë një takim pa asnjë arritje dhe asnjë rezultat të suksesshëm, sepse gjithmonë kemi folur për kushte me cilat shkon Vučić edhe Kurti, ndërsa këtë herë do shohim se çfarë do të ndodhë. Xhevajër, faleminderit që na përcolle agjendën dhe çfarë do duhet presim në pasdite. Ndërkohë, për pritshmëritë e tij dhe sa do ta ndihmoj Kosovën apo edhe Serbinë, një ndërmjetësues i ri, një lehtësues i ri i procesit të dialogut, apo gjithçka me një emër të ri për te Borrell dhe Lajçak do të ishte një rifillim i këtij procesi nga e para, nga pika zerën, dhe më një bisedë me Shqiprin Pulën, pedagog i marrëdhënieve ndërkombëtare, njohës i procesit integrimit. Mirësevjen dhe faleminderit shumë për kohën. Mirëdita dhe një për ty dhe për gjithë teleshikues. Faleminderit zoti Pula. Xhever Çardaku, gazetari ynë, tha pak më parë që sikur ti edhe Vučić shkojnë më shumë ndoshta për respekt në Bruksel, sepse mund të jetë edhe takimi i fundit me Borrellin për hir të këtij bilanci të dialogut në vitet e ndërmjetësuara prej tij. Dukshëm mund të jetë një takim kortezie, nëse mund ta themi kështu, për shembull me që Kurti nuk e priti në vizitën e tij të fundit zotin Lajçak në zyrë, ndoshta ky është momenti për të dhënë edhe një shtrëngimdore final edhe për të vijuar më pas dialogun me një tjetër emër dhe jo më me Borrell Lajçak. Pas përfundimit të zgjedhjeve në vendet bakore të Unionit Evropian më 9 shtor dhe pritjes për konsolidimin e institucioneve të Unionit Evropian duke filluar me parlamentin, komisionin e kështu me radhë, natyrisht që do të ketë edhe emrat të cilët do të kalkulohen, të cilët do të marrin përgjegjësitë edhe për vazhdimin e këtij procesi dialogimi. Prandaj dhe Josep Borrell deri më tash edhe si zëvendës komisioner, por edhe si përfaqësues i lartë i politikës për bashkët jashtëm dhe sigurisë, kemi probleme me zërin me zotin Pula, me sa kuptoj, e tentojmë edhe njëherë të lidhemi, po flasim për agjendën e takimit mes Albin Kurtit dhe Aleksandar Vučić, të cilët sot nga 14 shtatori takimi fundit ritakohen sot pas 9 muajsh, më shumë se 9 muajsh në Bruksel. Zoti Borrell e ka bërë të ditur edhe vetë që do të ketë një bilancë të punës së tij dhe të zotit Lajçak në ndërmjetësimin e dialogut, edhe pse Lajçak ka thënë më herët që do të jenë në detyrë të paktën deri në janar të vitit të ardhshëm, kështu që do të shohim nëse Borut Pahor, sloveni i shumë diskutuar dhe i shumë përfolur për të drejtuar e për të ndërmjetësuar dialogun, do të jetë në detyrë nga shtatori e mëtutje, do të ndjekë edhe hapat e Lajçak apo jo, apo metodologjia e tij në ndërmjetësimin e dialogut do të jetë totalisht e re, por dukshëm edhe pse procesi i dialogut ka nisur në 2011, jemi ende në 2024 dhe flasim për dialog, jo më mes Beogradit dhe Prishtinës, por sër flasim për tryezën e bisedimeve, flasim Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić. E kemi edhe njerë zotin Pula dhe jemi përsëri bashkë. Ndjes për këtë shkëputje. Jo, s'ka gjë. Siç po e thoja, tani pritet që të ketë një emër i cili realisht do të merë përgjegjësitë
edhe të emisarit, por edhe të mbikëqyrësit, pra nga zyra e përfaqësuesit lartë politikës jashtme dhe sigurisë. Dhe në këtë drejtim duhet kuptuar që ky takim me Gjozë do të jetë edhe takimi i fundit i kryesuar nga Gjozë Borrell, dhe natyrisht që pritet për t'u pa se çfarë realisht ka si porosi Borrell kundrejt palëve. Ajo çfarë në pritjet e mia do të ishte e rëndësishme dhe në pritshmëritë normale dhe si përfaqësues shtetëror në këtë proces dialogu nga ana e kryeministit të Republikës Kosovës do të ishte që t'i adresohej disa çështje kruciale Gjozë Borrellit, por edhe e Lajçakut si emisar në këtë proces, për sqarime dhe natyrisht edhe për një analizë të thukt për ta konkluduar se pse kemi ardhë në një dështim të krejt këti procesi. Ato çështje që do duhet të ngriteshin nga pala jonë janë Serbia, me qenë se ka nënshkruar marrëveshjen e 2013-ës dhe 2015-ës, ka ngjecje të mëdha në drejtim dhe çfarë ka bë Borrell dhe Lajçak si emisar në këtë drejtim. Serbia ka kindakuar në dy raste policët kufitarë të Kosovës, njëherë në komunën e Podujevës, më pas në komunën e Leposavicit, cilat janë veprimet që ka ndërmarë Borrell kundrejt Serbisë për këtë veprim. Serbia të shpeshta kanë qenë rastet kur i ka kërkuar pakicës sërbe që përmes formacionit Srpska Lista të tregoj mosbindje civile në respektim të kushtetutës dhe ligjeve të Kosovës në veriun e vendit. Serbia i ka kërku me raste formacionit Srpska Lista të bëj barikadime në veriun e vendit dhe të cilat kanë ndodhur edhe me përplasje edhe me ushtarët e NATO-s përkatësisht forit dhe me policinë e Kosovës dhe çfarë kanë qenë veprimet e Borrellit në drejtim të Serbisë. Serbia ka kërkuar që përmes formacionit Srpska Lista t'i bojkotojnë institucionet lokale atje të tërhiqen nga gjyqësori, nga policia, nga prokuroria, nga administrata lokale komunave atje, cilat kanë qenë veprimet e Borrellit kundrejt Serbisë. Serbia ka kërkuar sërbve lokale atje që përmes formacionit Srpska Lista ta bojkotojnë procesin zgjedhor atje në 23 prill të 2022-ës, cilat kanë qenë veprimet e Borrell në drejtim të Serbisë. Më pas, Serbia deklarativisht e pranën si marveshje dokumentin e 27 shkurtit në Bruxelles dhe atë të 18 marsit në orë të Maqedonisë së Veriut, por refuzon të nënshkruaj. Më pas, cilat kanë qenë reagimet e Bruxellit në këtë rast dhe saktësisht të Borrellit. Më pas çfarë ka ndodhur? Me 24 shtator, grupet parashtetërore sërbe në krye me Radojçić, i cili është një herët në kryetari listës Srpska, i cili u theqi agresionin ushtarak kundrejt integritetit territorial dhe suverenitetit politik të shtetit Kosovës, cilat ishin veprimet e Borrellit dhe zyrës së tij në drejtim të Serbisë. Çfarë ndodhi më pas? Letrën e dërguar me 14 dhjetor të kryeministes Brnabić, e cila të regon qartazisë se Serbia zyrtare nuk merë përgjithsi në zbatimin e asë një marveshje në drejtim të normalizimit të mardhanjeve me Kosovën. Dhe qëfar bërin Borrell në këtë aspekt? Kosova, kur vendosi të dërgoj njësit elite në veriun e vendit, për të garantu sigurin publika, tje për të vendosu randin dhe ligjin, Borrell propozoi masa kundër Kosovës. Pra, këto janë një mori qështjesh, të cilat kryeministri i Kosovës do duhet t'i adresonte Borrellit për t'i treguar se janë të gjitha këto veprime nga Serbia zyrtare, të cilat kanë ndodhur në Kosovën dhe brenda Kosovës, dhe të cilat juve nuk keni ndërmarr as edhe një mas të vetme kundrejt Serbisë. Prandaj jemi në një momentum të ri ku mund të konkludohet saktësisht që ky proces i dialogimit me narrativën normalizim marrëdhënies tashmë është i dështuar. Prandaj, një garnitur e re në institucionet e Unionit Evropian do duhet i kishin parasysh të gjitha këto ndodhi, këto ngjarje, të cilat e kanë shtyrë që këto proces të dështoj me këta emisar, me këta të ngarkuar për këtë proces dialogimi, në mënyrë që të ridimensionohet një proces i ri nëse shifët i nevojshëm për të vazhdu tutje. Juve dini edhe një gjarë, Kosova nuk ka kërkuar tjetë të filloj dhe tjetë pjesë e dialogut. Kosovës i është kërkuar të bëhet pjesë e dialogut. Prandaj edhe trysnit, edhe temat, edhe insistimet, edhe kërkesat për konsensione kundrejt Kosovës kanë qenë njerëzakonisht të pa drejta. Madje, këta zyrtare europian, por edhe ata ndërkombëtar, sepse kemi patur edhe të tjerë,
të cilët madje përmes deklarimeve të tyre edhe kanë kërcënuar qeverinë e Republikës së Kosovës, duke mos patur një qasje panshmërie dhe të parimit të barabarësisë të palëve në proces dialogimi, duke insistuar në krijimin dhe themelimin e bashkisë së komunave serbe. Pra duke kërkuar që kjo pikë nga të gjitha pika tjera të veçohet dhe natyrisht që qëndrimi politik zyrtar i institucionit Kosovës, përkatësisht i kryeministit vendit, ka qenë që kjo temë të mos shkëputet nga temat të tjera. Pra, nëse kemi dakordancë, nëse kemi marrëveshje, atëherë do duhet të shkonte radhazi sipas dakordimit. Por një gjë e tillë po shihet që tashmë është e dështuar si proces deri më tash. Fatkeqësisht kjo qytetarët e Republikës Kosovës i ka torturuar, qytetarët e Kosovës tashmë janë të lodhur me temat të cilat çdo ditë në çdo medium trajtohen për sa i takon relacioneve Kosovë-Serbi dhe temave të mbetura hapura. Prandaj Unioni Europian në këtë kuptim do duhej ta mendonte seriozisht nëse ky proces dialogimi do të vazhdon dhe nëse po me çfarë formati dhe me çfarë përmbajtje, sepse kështu siç ka qenë deri më tani është plotësisht i dështuar. I dështuar, por megjithatë Borrell thotë edhe Lajçak që atë do të bëjmë një bilanc të punës, madje Lajçak në orët e fundit ftesën e ka patur edhe për Kurtin edhe për Vučićin që duhet të vinë në këtë takim me guxim politik. Dhe thotë që është përgatitur gjithjavën për këtë takim, edhe në vizitat në Kosovë dhe në Serbi ka diskutuar për qëllimet e takimit, për të rishikuar arritjet dhe për të planifikuar hapat e ardhshëm, veçanërisht lidhur me implementimin e marrëveshjes në rrugën drejt normalizimit, pra përsëri rikthehemi normalizimit të raporteve mes Kosovës edhe të Serbisë. Kurti nuk e priti në zyrë, zoti Pula, ishte një mesazh i përcolli Lajçakut, duke e lënë që për hir të agjendës së tij të ngarkuar dhe të ngjeshur të takohej me zëvendësues kryeministrin Bislimi, pra ishte një lloj mesazhi. Të gjitha ardhjet e emisarit Lajçak kanë qenë ardhje të cilat fokus kanë pas kërkesën insistuese për institucionalizimin e Serbisë brenda Kosovës përmes krijesës bashkisë komunave serbe. Pra asnjëherë në asnjë rrethon Miroslav Lajçak nuk ka thënë se Serbia ka pranuar këto hapa të ndërmarr dhe këto janë rezultatat e hapave të cilat janë pritur nga palët në dialog. Pra çdo herë në çdo ardhje të tij fokusi ka qenë se si Kosova duhet ta bëjë koncesionin e radhës për të themeluar bashkinë e komunave serbe. Pra për ta institucionalizuar Serbinë brenda Kosovës, që më pas kjo do të ishte një tërheqje e mundësisë për federalizimin e Kosovës dhe njëkohësisht edhe për menaxhimin e aseteve ekonomike që janë në pjesën veriore të Kosovës. Pra lufta qendrore e Serbisë zyrtare përmes emisarëve është që të merren nën administrim pjesa e territorit ku gjenden asete ekonomike shumë të rëndësishme. Dhe duke e shitur pra në emër të interesave të pakicës serbe. Pakica serbe në Kosovë, ashtu si edhe pakica tjera, i kanë të garantuara të gjitha të drejtat në kushtet pozitive në fuqi. Prandaj ne duhet jemi të kujdesshëm dhe natyrisht duhet t'i bëjmë ball çdo lloj presioni, sepse fundja fundit ne e dim edhe të kaluarën e emisarit Lajçak, edhe në relacionet të angazhimit të tij në Bosnë e Hercegovinë, edhe në Serbi, madje edhe si emisar në Maltëzi, përkatësisht në pengimin e pavarësimit të Malit të Zi nga Unioni Serbi-Mali-Zi në vitin 2006, pra është po i njëjti ky i cili ka qenë edhe kundër pavarësisë Kosovës, është po i njëjti ky që ka votuar kundër antarësimit të Kosovës në UNESCO, është po i njëjti ky që në gjitha deklarimet e tij ka qenë kundër shtetësisë së Kosovës, kundër subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës, dhe është po i njëjti ky që sa herë ka ardhur në Prishtinë ka tentuar që asociacionin për serbët ta shes si një nevojë për interesin e pakicës serbe, duke mos e treguar të vërtetën që ka të bëjë me administrimin territorial të aseteve ekonomike po ashtu dhe shtrirjen institucionale të Serbisë brenda Kosovës. Kështu i ka thirrur edhe Kurtin dhe Vučićin në Bruksel, sepse është prehur i zgënjur për të marrë diçka në dialog, duhet edhe dhën diçka. Çfarë mund t'jap dhe çfarë mund të marr Kosova, çfarë mund t'jap dhe çfarë mund të marr Serbia? Tani
Se flasim pra për konvencione, pra. Disa njohuri, le temi, modeste mbi diplomacin dhe mbi përgjegjësitë e emisarëve i dim dhe ne. Madje kemi edhe përvoja dhe personale institucionale kështu me radhë dhe mund ta kuptojmë çasjen e tij të vizitave që ai vën në rajonin ton, përkatësisht në Prishtinë dhe në Beograd, dhe ai këtë detyrë ka që të bëj thirrje, por thirrjet duhet të jenë objektive, duhet të jenë korrekte dhe mbi parimin e barabartësisë. Nuk mund të, që të vish në Prishtinë dhe të përfaqësosh kërkesën e Serbisë për institucionalizimin e Serbisë në Kosovë, kur në anën tjetër shkon në Beograd dhe nuk paraqet nevojën për njohjen e shtetit Kosovës nga Serbia, kur shkon në Beograd dhe nuk ja kërkon dhe nuk insiston tek shteti serb heqjen e Kosovës nga kushtetuta e saj. Pra si ka mundësi që të kesh një qasje të drejt, një qasje korrekte, objektive, kur vetë palet nuk i konsideron të barabart. Nëse duhet kështu, atër a i do duhet të insistante, ashtu si që insistante në Prishtinë, për basin e komunale sërbe, që Beogradi zyrtar të heshte Kosovën nga kushtetuta e saj, që Beogradi zyrtar të mos deklaronte se në momentin e duhur ne do të futemi në Kosovë, që Beogradi zyrtar të mos deklaronte se ka apetite teritoriale ndaj teritorit Kosovës, që Beogradi zyrtar të ndërton të fëqinjësin korekte, ashtu si që njëhën parimet bazë të Unionit Europian, pra respektimi fëqinjëve dhe krimi politikave fëqinjësore. Pra jënë të gjitha këto të cilat i kanë munguar Miroslav Lajçaku ti adresoj, ti kërkoj, të insistoj në Beogradin zyrtar për të rregulluar këtë marrëdhënie. Por, në fakt, ne të gjithë dim që ne nuk mund kemi marrëdhënie të normalizuara me Serbinë. Juridikisht ne jemi në luftë me Serbinë. E kuptoj. Praktikisht ne kemi ndalur frontin e luftës. Juridikisht ne jemi në luftë me Serbinë, sepse ne nuk kemi traktat paqe me ta. Prandaj, ajo çfarë do duhej më spaku të ndodhë është që Lajçak, duke përmbushur përgjegjësitë e tij si emisar, por edhe emisarët e tjerë, të cilët erdhën dhe shkuan, saksesisht si kur zot shtektar, ti kërkonin Serbisë të heshte Kosovën nga kushtetuta e saj, ti kërkonin Serbisë që të mos mbështeste grupe parashtetërore serbe në agresion në teritorin e Kosovës. Ju e dini që me datë 24 shtator, kur ka ndodhë rasti i banjës në komunë të Zveçanit, Serbia ka shpallë ditëzije. Serbska lista në Kosovë ka shpallë 3 ditëzije. Pra kujt po i shpallë ditëzije? Personave të cilat dhunojnë integritetin teritorial të një shteti fqinj. Pra, të janë të gjitha këto të cilat emisarët fatkeqësisht nuk i kanë adresuar. Ato kanë përmbushur, le themi, kohën e tyre për shkak të një kontrate që kanë, por nuk kanë adresuar meritorisht temat të cilat vërtet është dashur të ndodhin. Edhe Borrell, edhe Lajçak largohen pas një sukses, Zoj Pule, pas kaq vitesh ndërmjetësimi e CIA-s sa në Beograd, sa në Prishtinë, sa në Bruksel, asnjë sukses nuk do t'i listonit? Që tani kohën e kemi të kufizuar, por un mund të mbaj me orë të tëra ligjërat për të kaluarën e Borrellit në Spanjë, edhe si ministër jashtëm, dhe skandalet e ti, dhe torturat politike që u ka bë politikanëve të Katalunias, duke e ngulfatur mundësinë e pavarësimit të tyre, dhe shumë e shumë gjarje të tjera me skandale gjithandej në për kontinentin Europian, duke qenë si ministër jashtëm. Prandaj, një personalitet i tillë me përgjegjësitë përfaqësuese të politikës jashtme dhe sigurisë, duke mbikëqyrur të relacion të dialogut Kosovë-Serbi, natyrisht që nuk ka pas një qasje korrekte, sepse ai nuk e ka dashur pavarësinë e Kosovës, dhe fakti që nuk e ka dashur pavarësinë e Kosovës, ai nuk e ka dashur progresin e normalizimit ndërmjet dy vendeve tona. Pra këtu është thelbi i problemit. Natyrisht ata e kanë konsumuar kohën e tyre, por se çfarë kanë prodhuar për gjatë gjithë mandatit të tyre, tani ne po shohim, është e barabartë me dështim. E qartë, zoti Pula, të falenderoj shumë, jemi me pritshmëri nga Bruxelli, ndonëse asnjë rezultat nuk pritet, gjithsesi do të shohim qëndrimin edhe ka kohë për të analizuar. Të falenderoj shumë për sot, ishte kënaqësi që ishe me ne. Mirëmbëçim. Ju përshëndes. Ka përfunduar mbledhja e qeverisë, ne zhvendosemi live me ministrat që po prezantojnë vendimet e marra. Parashikuara në buxhetin e këtij viti dhe me miratimin e këtyre vendimeve avancojmë fazën e dytë
të politikës së rritjes së pagave, e cila, siç e dini, ka nisur në vitin 2023 dhe nga e cila përfitojnë rreth 135.000 punonjës të administratës shtetërore publike. Përmes zbatimit të kësaj politike, paga mesatare në sektorin publik arrin në 105.000 lekë. Pagat e rritura fillojnë të aplikohen në 6 mujorën e 2 të vitit, pra duke filluar nga një koriku, me një kostot për logaritur prej afro 11 miliard lekësh për 6 mujorën e 2 të vitit 2024 dhe me një kostot totale bugjetore prej afro 20 miliard lekësh duke filluar nga viti 2025. Nga kjo politik përfitojnë punojse sistemit arsimor para universitar, punojse të sistemit shëndetsor, punojse sistemit të siguris së vendit, pra policia e shtetit, policia e burgjeve, garda republikës, forcat e armatosura, mbrojtja nga zjarri dhe shpëtimi, si dhe punojse nivelit zbatues dhe mbështetës të administratës shtetërore. Gjithashtu, me ndryshimet ligjore të miratuara, parashikohet indeksimi i të gjitha pagave në administratën publike, indeksimi cili do të realizohet në vazhdimësi për çdo 2 vjet dhe siguron që rritja e pagave të jetë vijuese me normën e inflacionit. Në vijim, se cili nga ministra do të jap detaje të rritjes së pagave sipas sektorëve. Shumë faleminderit. Përshëndetje. Sa i përket pagave të forcave të armatosura, por natyrisht edhe personeli civil i administratës publike, si në gjithë administratës, si që tha dhe nga Ministri i Financave, përfiton rritjen e vetë, por specifikisht, unë dua të jap lajmin e mirë për gjithë ushtarakët të gjitha niveleve, nga ushtari 4 dhe deri te generalët, të një rritje signifikative të pagave. Dua të rikujtoj që kjo rritje e madhe e pagave filloi në vitin 2022 me rritjen më të madhe mbase të historisë të pas viteve 90 në Shqipëri me 30% dhe një premtim angazhimi kryeministrit ka qenë që pagat e forcave të armatosura do të rriten çdo vit pavarësisht politikës rritjes pagave të përgjithshme të administratës publike dhe më gjërë, derisa ne të arrim nivelin mesatar të vendeve të aleancës ku bim pjesë. Pra një objektiv shumë ambicios, po që siç do ta dëgjoni me këtë rritje të sotme, shumë të rëndësishme, jemi shumë afër, jemi duke kaluar vendet e rajonit dhe duke shkuar drejt niveleve dinjitoze të trajtimit me pagë të ushtarakëve tanë. Ushtari 4, që është niveli bazë i ushtarakut, në vitin 2022 ka patur pagën 42.000 lekë. Me rritje në vitit e këti viti, pra prej 30%, shkoj në 54.600 lekë. Pastaj në vitin 2023, duke mbajtur premtimin, patën një rritje prej 7% dhe shkoj në 58.000 lekë. Me rritje në sotme, shkon në 71.000 lekë. Pra diferenca e brenda 2 viteve, nga 2022 që deri sot, e rritje së pagës është 29.000 apo e thënë në gjuhën popullore me të vjetra 290.000 lekë. Dua të theksoj që në fillim që të gjitha pagave që do të lexoj ju shtohet edhe një trajtim ushqimor që jepet në formën e pagesës, në formën e pagës prej 160.000 lekë. Pra në të vërtetë një ushtar i 4, siç e quajmë, gradën më të ulët, nuk do të marr 71, por do të marr 870.000 lekë në dorë. Këtë duhet ta dëgjojnë të gjithë të rinjtë, të cilët kanë interes dhe duhet të kenë interes në pak për fushatat tona të rekrutimit, të jesh sot ushtar, ta fillosh karrierën në forcat armatosura, e fillon me një pagesë prej 870.000 lekësh në dorë, natyrisht ka kërkohen 2 vite eksperiencë dhe pastaj kjo rritet nga grada në gradë. Politika e këtij viti apo e këtij vendimi të Këshillit Ministrave është një rritje nga 7 deri 22% në ndryshim nga rritjet e 2 viteve të fundit që kanë qenë të shështa, pra janë rritur për të gjithë gradat me të njëjtën përqindje. Ne këtë vit i japim më shumë prioritet gradave më të ulta. Pa gradat më të ulta kanë rritjen më të madhe në përqindje. Vazdojmë, reshteri
Në vitin 2022 e ka patur pagën 28.200 lekë. Meritjen për 30% shkoi në 62.660, meritjen e sotme shkon në 800.000 lekë plus 160.000 të trajtimit ushqimor. Majori e ka filluar në 2022, e ka patur në 2022-shin 68.800 lekë, shkoi në 99.420 lekë pas 30% rritje në 2022-shin dhe sot shkon në 107.000 lekë pa trajtimin ushqimor. Pra, diferenca në 2 vite është 382.000 lekë, e thënë në gjuhën popullore. Koloneli në 2022-shin paguaj 110.000 lekë, shkoj në 123, me rritjen prej 30%, sot, me vendimin e sotëm, shkon 158.500 lekë pa trajtimin ushqimor. Generali e ka patur 127.500 në vitin 2022, shkoj 165 me rritjen 30% në këtë vit, dhe sot, me rritjen e sotme, shkon në 190.000 lekë, pra brenda 2 vitesh, një rritje prej 62.500 lekësh. Në buxhetin e pagave, brenda buxhetit të Ministrisë së Mbrojtjes, që këtë vit e rikujtoj ka arritur në 2% të GDP-s, duke bërë Shqipërinë një nga 22 vendet aleate në NATO që përmbushin angazhimin për 2% të GDP-s së buxhetit. Pra në buxhetin e pagave ne transferojmë, lëvizim 11 milion dollar, po e them thjesht, duke patur parasysh që dhe personeli civil gjithashtu do të ketë rritjen e pagave siç u sqarua nga Ministri i Financave. Unë tani kam kënaqësinë shkurt edhe shpejt të sjell këtu edhe një vendim tjetër të sotmi të Këshillit të Ministrave, i cili ka lidhje përsëri me rritjen e pagave, por për një kategori shumë të rëndësishme që bën një punë shumë të pasvendësueshme, shumë të çmuar, që janë personeli zjarfikës. Sot ka një rritje që shkon dhe në 30% në varësi të gradave, dhe po i lexoj shpejt. Asistent zjarri, që është niveli mi ullët, grada mi ullët, me ullët e zjarfiksit, paga aktuale është 26.000 lekë, rritet në vlerë në përqindje me 30.23%, në vlerë 120.000 lekë ose 14.000 lekë të reja, dhe paga sot shkon në 60.000 lekë. Pra, sa po hynë në shërbim e zjarfikës, paga fillestare nga sot do tjetë 60.000 lekë. Zjarfikës, një gradë më lartë, ka patur pagën aktuale ka 52.500, sot i shkon në 65.000. Krye zjarfikës nga 55.000 shkon në 70.000, krye inspektor zjarfikës nga 74.500 shkon në 85.000, inspektor zjarfikës nga 64.200 shkon në 75.000, komisar zjarfikës nga 97.500 shkon në 105.000, drejtues zjarfikës nga 108 shkon në 115.000, drejtues i parë zjarfikës nga 120 shkon në 140.000 dhe drejtues i lartë zjarfikës nga 131 shkon në 160.000 lekë. Pra jemi në nivele shumë dënjitoze e natyrisht dua të ri kujtoj me qenë se jam këtu duke e mbyllur me një fjali, jemi për fat keq në prag të sezonit që të zjarreve siç e quajmë, vera e nxehtë sjell edhe dhjetra dhe qindra vatra zjarresh. Ju bëj thirrje kryetarëve të bashkive, por natyrisht edhe një apel të gjithë forcës sonë zjarfikse të qëndrojë në krye të detyrës për eliminimin e pasojave nga një stin që fatkesish pritet të jetë me nxehtë se herë të tjera. Shumë faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Dëshiroj që të ndaj me ju, por mbi të gjitha me mësuesit në sistemin tonë arsimor, një lajm vërtet të mirë për sa i përket rritjes historike të pagave për mësuesit, e cila fillon nga një koriku, një rritje e pagave e cila do të përfshi rreth 30.000 punonjës në sistemin ton arsimor, duke qenë kjo rritja më e madhe e pagave në këto dekada. Paga mesatare e mësuesve rritet me 18.000 lekë të reja, apo në 3 paga në vit, duke konsideruar pagën aktuale, duke quar pagën mesatare të mësuesve në 950 euro. Dhe më konkretisht, nëse do të kalonim në kategoritë specifike të mësuesve, paga mesatare e mësuesit në arsimin e mesëm të lartë, që ka nivelin e kualifikimit dhe gjithashtu edhe vjetërsin, mbi 15 vite pune eksperiencë, pra, do të shkoj nga
79.800 lek në 98.500 lek. Paga mesatare e mësuesit në arsimin e mesëm të ulët, me mbi 15 vite vjetërsi, shkon nga 75.800 në 96.000 lek. Rritjen më të konsiderueshme do ta kenë edhe mësuesit e ciklit fillor, ku paga mesatare e mësuesit në ciklin fillor, me mbi 15 vite pune eksperiencë, shkon nga 72.400 lek në 95.200 lek. Sigurisht që rritja e pagave përfshin mësuesit në sistemin ton arsimor dhe gjithashtu edhe punonjësit e shërbimit psikosocial dhe oficerët e sigurisë në shkolla, duke rritur konsiderueshëm pagën për punonjësit e social dhe psikologët, ku paga mesatare e tyre shkon në 910 euro, ndërsa paga mesatare e punonjësve që lidhen pra me sigurinë në shkolla, oficerëve të sigurisë, shkon në 800 euro në muaj, si pagë mesatare. Sigurisht që përmirësimet të tjera janë bërë edhe sa i përket nivelit të pagesave për rritjen e kualifikimit të mësuesve, ku tashmë do të kemi një dyfishim të pagesës për sa i përket shpërblimit për kualifikim, për mësuesit e nivelit të kualifikimit që lidhen pra me dy kategoritë e para, mësuesi kualifikuar dhe mësues specialist do të dyfishohet masa e shpërblimit, dhe sa i përket mësuesit mjeshtër do të kemi një rritje me 50% të masës së shpërblimit, duke afruar kështu dhe vitet e përfitimit të kësaj kategorie në 3 vite, 8 vite dhe 15 vite. Rritja e pagave është një politikë gjithëpërfshirëse për të gjithë punonjësit e sistemit arsimor, pra mësues, punonjës social, oficer sigurie në shkolla, dhe gjithashtu lidhet edhe me rritjen e pagave të edukatorëve në kopshtet e çerdhe për pushtetin lokal. Gjithashtu dua të theksoj që rritja e pagave vjen si një premtim i mbajtur i kryeministrit Rama i qeverisë shqiptare, por gjithashtu ka një influencë të drejtpërdrejtë në rritjen e motivimit të mësuesve, në përmirësimin e cilësisë së mësimdhënies, në lartësimin e figurës së mësuesit, e gjithashtu edhe do të ndikoj në përzgjedhjen dhe rritjen e interesit të maturantëve, po edhe të rinjve për të zgjedhur degët e mësuesisë, por edhe të atyre të cilët kanë përfunduar këto degë dhe duan të përfshihen në sistemin tonë arsimor si mësues. Sigurisht që nuk përfundon këtu mbështetja për personelin tonë arsimor, sepse jemi duke punuar në shumë drejtime, qoftë për sa i përket të incentivimit të tyre, sa i përket trajnimit dhe edukimit të tyre në vazhdim, e gjithashtu edhe sa i përket përmirësimit të infrastrukturës shkollore në të gjithë vendin. Por ky është një lajm i mirë, është një rritje historike e pagave, ashtu sikurse e kemi premtuar për këtë mandat, rritja e pagave të mësuesve do të ishte 40% dhe vitja e vjetshme në 7% dhe kjo rritje në 33% mban pikërisht premtimin ton të rritjes pagave të mësuesve dhe sigurisht mbështetjes në vazhdueshmëri të tyre dhe krahasimit në vendet e rajonit ku tashmë jemi tërësisht të krahasueshëm dhe mbështesim pra atë fuqi, atë forcë njerëzore që çon vendin përpara për gatit të nesërmen e vendit duke mbështetur nëpërmjet mësuesve fëmijët dhe gjeneratat e ardhshme. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Përpara se të ndaj edhe unë me ju lajmin fantastik të rritjes së pagave për sistemin e shëndetësisë për gjithë mjekët dhe infermierët, një lajm i shumë pritur ky dhe një premtim gjithashtu i mbajtur, nuk mund të lë pa risjell në vëmendje reagimin për trazimin që solli situata e djeshme dhe ngjarja e djeshme në spitalin onkologjik në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza. Dua ta theksoj edhe një herë të qartë për publikun që korrupsioni është vija e kuqe ndarëse mes interesit publik, interesit të çdo qytetari dhe kujdo që i shkon mendja për të kryer veprime të tilla të turpshme, të cilat nuk i përkasin figurës së mjekut dhe të infermierit. Ne kemi nisur një hetim administrativ krahas hetimit që ka filluar prokuroria, të cilën do më duhet ta inkurajoj të shkoj deri në fund të gjithë procesit hetimit dhe të ndëshkoj në mënyrë shëmbullore të gjithë ata që kanë kryer
kryer procedura të cilat cënojnë figurën e mjekut dhe të infermierit dhe procedura të cilat i ndëshkojnë penalisht. Ndërkohë nga ana tjetër dua të theksoj që procedimi edhe hetimi administrativ që ne kemi nisur së bashku me strukturat e brendshme të auditit dhe të antikorrupsionit do të jetë një hetim i cili pa diskutim do të trajtojë në shumë aspekte çështjet e organizimit dhe të punës në këtë shërbim. Sigurisht që është e papranueshme e patolerueshme që mjeku, figura më e lartë që duhet i shërbejë njerëzve me përkushtim çdo ditë, të mund të trajtojë jetën njerëzore si një mall në tregun e shumicës. Dhe pikërisht për këtë fakt ne gjithashtu do duam që të sjellim në një dimension tjetër ushtrimin e figurës mjekut edhe infermierit dhe të profesionit të tyre. Dhe pikërisht për këtë po punojmë dhe do të iniciojmë shumë shpejt dhe ndryshimet e nevojshme ligjore të cilat do t'ja prezantojmë Kuvendit të Shqipërisë. Bëhet fjalë pikërisht për të bërë amendime në ligjin për urdhrin e mjekut në Republikën e Shqipërisë për të vendosur dhe aty sanksione të forta të cilat ndëshkojnë çdo kënd që e trajton jetën njerëzore si një mall shumice në tregun e lirë. Ndëshkojnë çdo i cili krahas veprimeve të tjera moralisht nuk kryen detyrën në mënyrë profesionale me integritet dhe me moral që duhet të jenë thelbi i punës së çdo profesionisti sidomos në sektorin e shëndetësisë. Gjithashtu nga ana tjetër do më duhet të them që hetimi administrativ që kemi nisur do të bëjë të mundur edhe një ridimensionim të gjithë shërbimit të onkologjikut. Ndërkohë tani shkojmë tek lajmi i mirë sepse ne besojmë fort që sistemi i shëndetësisë nuk ka figura të shëmtuara si ajo që pam dje, ka profesionistë cilët punojnë çdo ditë me integritet dhe me moral, dhe jemi besimplot që këto figura profesionistësh do duhet të mbështeten akoma më shumë për të shërbyer njerëzve, dhe prandaj kemi marrë zotimin për të rritur dhe për të përmirësuar akoma më shumë kushtet e punës ku në çdo spital publik dhe në çdo qendër shëndetësore ku këta profesionistë punojnë. Prandaj dhe vendimi i sotëm vazhdon të rrisi akoma më shumë paga dhe shpërblimet për punojësit e shëndetësisë, siç kundër filloi në vitin 2023 me një rritje historike të mjekëve specialistë me 50.000 lekë mbi pagën e tyre ekzistuese, vijon dhe këtë vit me vendimin më të fundit të qeverisë për të rritur pagat e mjekëve të përgjithshëm në gjithë sektorin e shëndetësisë me 20.000 lekë mbi pagën ekzistuese dhe të gjithë infermierët me 15.000 lekë mbi pagën e ekzistuese. Një premtim i mbajtur ky i qeverisë dhe i kryeministrit Edi Rama, të cilin kanë theksuar fort që nga piknisja që do të kemi një përmirësim të kushteve dhe të respektimit dhe të dinjitetit të figurës mjekut për ta vendosur atë në pozita me të gjithë të barabarta me të gjithë profesionistët e sistemit shëndetësor në vendet europiane dhe pikërisht për këtë po punojmë. Nga vendimi i sotëm përfitojnë 20.000 punonjës të sistemit shëndetësor, nuk janë vetëm mjekët dhe infermierët, por janë dhe punonjësit e administratës së sistemit shëndetësor, të cilët gjithashtu përfitojnë një rritje 15-20% të pagës së tyre aktuale. Patjetër që kjo rritje pagash shkon paralelisht edhe me përmirësimin e infrastrukturës dhe me përmirësimin e pajisjeve në dispozicion të mjekëve dhe të infermierëve, të cilët vazhdojmë t'i mbështesim, vazhdojmë që t'i suportojmë sa i përket punës së tyre të përditshme, duke ditur që bëjnë një punë fantastike, që bëjnë një punë dinjitoze, që bëjnë një punë me energji të jashtëzakonshme dhe për të cilën nuk duhet të njollosin situata si ajo e djeshmja, të cilat për hir të të vërtetës nuk bëjnë krenar askënd nga ne. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Lajmin e mirë për rritjen e pagave në sektorin publik në emër të qeverisë se dha Ministri i Financave, si konfirmim i premtimit kryeministrit Edi Rama që pagat në sektorin publik në Shqipëri do të jenë ndër më konkurruese në rajon. Natyrisht në këtë rritje page kanë përfituar edhe sektori i burgjeve, ku përfshihen policia e burgjeve, stafet mjekësore, por edhe stafet civile. Është rritja e radhës e pagave në sektorin e burgjeve dhe më lejoni të them që nga kjo rritje pagash do të përfitojnë 3.430 punonjës të policisë burgjeve sipas gradave, duke filluar nga grada më e ulët inspektor dhe deri tek grada më e lartë e drejtuesit të lartë.
rritja e pagave varion nga 13 deri në 27%. Mesatarisht pagat kësaj radhe janë rritur rreth 15.12%. E veçanta e këtyre vendimeve që ne miratuam sot lidhet me aspirantët, që janë kandidatët për të bërë pjesë e policisë burgjeve. Tashmë aspirantët do të jenë pjesë e strukturës dhe organikës së policisë burgjeve dhe do të paguhen nga data njëkorike mbrapa me 80% të pagës së inspektorit. Më lejoni të them që përqindja në rritje e pagave mesatarisht 15.12% ka përfshin vetëm njërin nga elementët e pagës bruto për punonjësit e policisë burgjeve, sepse vendimi i sotëm i Këshillit Ministrave ka dhënë rritje për të gjithë elementët e pagës së një punonjësi të policisë burgjeve, përfshirë vjetërsinë, përfshirë natyrën e veçantë, shtesën për natyrë të veçantë pune, por dhe kompensimet e tjera financiare që kanë të bëjnë me normën ushqimore. Le të themi në vlerë rritja e pagës bruto do të variojë nga 6000 lek deri në 33.600 lek e përshkallëzuar sipas gradave. Rritje kanë pësuar të gjitha gradat. Ne mbajmë premtimin dhe unë shpresoj dhe besoj që kjo nuk do të jetë rritja e fundit e pagave. Tani, lidhur me ato që shprehu kolegja ime e Ministrisë Shëndetësisë zonja Koçiu, lidhur me ngjarjen e neverishme që doli djen media në lidhje me spitalin onkologjik, qëndrimi i qeverisë shqiptare është i qartë. Neveri dhe ndëshkim për kudo që njollos shëndetësinë shqiptare. Ka nisur një hetim penal, pa diskutim ata do të ndoshkohen sipas ligjit, por disa bandit që veshin bluzën e bardhë nuk mund të njollosin bluzat e bardha të mjekësisë shqiptare që për çdo ditë ju shërben qytetarëve shqiptar nga veriu në jug në të gjitha zonat ku kërkohet ndihma e një bluze të bardhë. Kështu që sigurisht ne do të ndërmarrim të gjitha ato masa që tha kolegja e shëndetësisë, por më lejoni të them që edhe në nivelin administrativ ka patur një hetim të filluar për spitalin onkologjik. Në janar të vitit 2023 është ndërmarrë një hetim administrativ, është ndëshkuar një punonjëse e spitalit onkologjik dhe është kallëzuar për ndjekje penale. Ndërkohë, në periudhën janar korrik të vitit 2023 ka patur një plan të qartë masash për një hetim administrativ në qendrën spitalore Nën Tereza me fokus të veçantë spitalin onkologjik nga Drejtoria Antikorrupsion. Dhe ky hetim administrativ është ongoing, vazhdon. Sigurisht, hetimi penal do të bëjt vetën, por në rrafshin e masave administrative dhe të ndërmarrjes së ndryshimeve ligjore dhe masave ligjore, ne si qeveri mbështesim plotësisht ato që sapo deklaroi dhe kolega jon e shëndetësisë. Edhe një herë, qeveria mbështet maksimalisht bluzat e bardha, që tek personeli ndihmës infermier dhe deri tek profesorët që na kanë nderuar dhe na nderojnë çdo ditë në punën e tyre në shëndetësi, por sigurisht nuk do të lejojmë, nuk do të lejojmë në asnjë rast që individ të tillë që kanë vetëm një emër, bandit me bluza të bardha, të njollosin sistemin. Shumë faleminderit. Zoti ministër Denada Shkodrani, Radio Televizioni Shqiptar. Zonja ministre, por edhe ju rikonfirmuat se do të ketë ndryshime ligjore. Çfarë parashikojnë këto ndryshime? Do të ndërmerre nga ministria juaj Drejtoria e Kodifikimit, do t'i bëjë këto ndryshime ligjore? Do të zhvendosemi nga ministra dhe komunikimi me gazetarët të raportim në përfundim të mbledhjes së qeverisë. Janë paralajmëruar rritje e pagave për administratën, punonjësit e disa punonjës pra në disa kategori, edhe nga ushtria, nga Ministria e Mbrojtjes, sikurse edhe forcat zjarfikse. Ndërkohë, referuar edhe asaj në cilën ministrat u ndalën më së shumti ministri i Shëndetësisë, por edhe ministri i Drejtësisë, skandali në Spitalin Onkologjik, deputetja e Partisë Demokratike Zheni Gjergji ka reaguar. Sipas deputetes, për këtë skandal duhet kërkuar përgjegjësi kryesore, që është qeveria, duhet kërkuar përgjegjësi kryesor që është qeveria dhe Ministria e Shëndetësisë. Gjergji, e cila është edhe kryetare e Komisionit të Shëndetësisë, shprehet se për krimet në shëndetësi prangat duhet të kërcasin larg. E vërteta e shëndetësisë e onkologjikut,
e shërbimeve të reduktuara apo e mungesës e ilaçeve duhet kërkuar tek përgjegjësit kryesor që janë qeveria dhe Ministria e Shëndetësisë. SPAK dhe organet e drejtësisë do të duhet të angazhohen në një hetim të thelluar pse mungojnë medikamentet pranë onkologjikut dhe shërbimet e tjera spitalore. Pse Ministria e Shëndetësisë nuk mori masa ndonse prej muajsh. Opozita, qytetarët dhe mediat kanë denoncuar situatën e rëndë në onkologjik dhe në sistemin tonë shëndetësor. Është provë besimi për SPAK që kësaj problematike skandaloze të mungesës së medikamenteve, të mos trajtimit shëndetësor të duhur, të vjedhjeve dhe abuzimeve të japë përgjigje me forcën e ligjit. Por para se media të hiqte dritë e prokuroria të vepronte, Rama dhe Manasërliu e dinin mirë gjendjen, por nuk ndërmorën asë një veprim në spitalin onkologjik. Raporti i kontrolit të lartë të shtetit i vitit 2022 për smundje tumorale ishte një ullërim për autoritetet, për Ministrinë e Shëndetësisë dhe Kryeministri Rama, por ata nuk kishin kohë ta shihnin realitetin e tmerrshëm me të cilët pacientët përballen çdo ditë në spitalin onkologjik. Disa herë kemi ngritur këtë shqetësim bashkë me kolegët të opozitës në Komisionin e Shëndetësisë dhe në Parlament, por deputetet e majorantës e kanë parë politikisht dhe në mënyrë partijake e nuk kishin dëshirë të dëgjonin. Ata ishin të fokusuar te propaganda e Manasërliut dhe e Ramës për shëndetësi falas dhe i shërbyen asaj me sy e vesh mbyllur. Është më shumë se kriminale të mohosh pacientëve me sëmundje tumorale trajtimin me kimioterapi apo radioterapi. Është shnjerëzore. Brakiterapia dhe ortovoltazhi nuk kam punuar për një kohë të gjatë në 2022-shin, duke i hequr të drejtën e jetës rreth 600 grave. Aparatura e kobaltit prej vitesh nuk vihet në punë, por qëndron në korridoreve të spitalit onkologjik si një dëshmi se jeta vlen shumë pak. Edi Rama dhe Ogerta Manisërliu e dinin këtë fakt dhe nuk sollën asnjë përmirësim, nuk morën asnjë mas. Kto janë çështje që nuk i zgjidh dot një mjek, një shef shërbimi. Kërkojnë vullnet politik dhe buxhet. Zotim Klaren Drecaj, deputeti Partisë Socialiste, nënkryetare e Komisionit të Timor për Konvencionet në Shëndetësi, dua të përshëndes në këtë moment, na bashkohet shkurtimisht përmes Skype-it. Mirë se vjen. Faleminderit për kohën. Çfarë ndodh me shëndetësinë, zotin Drecaj? Nuk e di nëse keni një koment për atë që edhe vetë ministri Manja pak më parë quajti bandit me bluzat bardha që duan ndëshkuar, opozita që ka vënë në qendër të kritikave për gjithçka ka ndodhur. Sigurisht që bashkohem me shoqërinë e për këtë drejtësinë dhe unë bashkohem me komentin e ministrit për faktin që gjithë ata që kanë shkruar ligjin për më tepër ata që shkelin ligjin penal, patjetër që meritojnë ndëshkime penale. Gjithatë, kjo është i çështje që tashmë e ka ndorë drejtësia, le të lëmë hetimeve të vlerësojë deri në fund se kush është gjejësi. Masat e përgjegjësisë individuale së secili prej tyre dhe ndëshkimet përkatëse në rastin konkret se kush do jetë ai që ose ata, cilët kanë kryer një veprim që ndukje apo në pamje të parë rezulton një veprim shumë i shëmtuar dhe vërtet i rëndë. I rënd, por nesër mund tjetë edhe objektetimin, ndoshta një tjetër komisioni hetimor të kërkuar nga demokratët dhe dua me njerë zhvendosëm edhe tek qështet të komisioni në cilin ju jeni nën kretarë. Qëfar pëndodh me komisionin hetimor për shëndesin, zoti Ndreca, e se ju akuzojnë vazhdimisht kolegëtuaj demokratëse, po e bojkotoni punën me urdhër të Edi Ramës? Në cilë opozita dhe rëmatë. Gjithkohës, vetëm akuza ka në gjithë diskusin e vetë politik, dhe nuk është se ka ide, nuk është se ka shqetësim se si të respektohet ligjin, apo si të respektohet procedurën, apo si të bëjmë një hetim bazuar në vlera kushtetuese. Po ta shikoni me kujdes, apo të dëgjoni me kujdes, gjithë ata që kapin faktorën e përfaqësuesve të opozitës, vetëm akuza ngrenë, kanë vetëm një qëllim, goditjen individuale të personave të cilët po përpiqen në mënyrën e tyre apo me gjithë mundësitë që kanë për të bërë një hetim bazuar në vlera konstitucionale. Ne jemi aty, siç e kam thënë që në fillim të këtij komisioni, për të ndërtuar një proces tregu të gjorë. Ne nuk kemi as provor, as gjyqtar, nuk kemi as hetues.
Sjellja e opozitës si oficer policë gjyqësor apo si hetues është palos vetëm një fakt. Faktin që opozita i kërkon këto komisione etimore, jo se ka në qëllim të saj për nxjerrje përtejtë të parashqiptarëve, po ka si qëllim vetëm për të përfituar disa nota politike, disa aksione politike, cilët si pas saj i japin pikë në publik. Por besoj që tashmë nuk ka shqiptar që nuk e kupton se kush është qasja apo sjellja e një opozite, si kjo që ne kemi në sa i treta, u duk se kur para pak kohësh e gjetët gjuhën e përbashkët, shkuat edhe në spital së bashku, u morët vesh edhe për planin e hetimit, pra duket se kur pati përpjekje nga të dyja palët, ku që doj më pas? Të thotë që ne nuk kemi dëshira apo qëllim për të vijuar punën, apo nuk po vijojmë punën. Ajo që po shpjegoja ishte me që të sëmpyetët komendet e mija mbi akuzat e opozitës. Akuzat e opozitës, pra fakti që një pjesë e komisionit del me akuza, dhe ndërkohë që ne jemi të kujdesshëm, dhe në nuk akuzojmë njëri, pavarësisht se konflikti interesit, me qënë se njëri gjithmonë kryetare apo pjesa e tjetër e komisionit, konflikti interesit, në fakt, konflikt interesi më të madh se sa atyre që kallëzojnë penalisht ata që cilët do t'i hetojnë, nuk mund të ketë. Por, megjithatë, unë bëra komendet e mia sepse ka këtë qasit me dy standarde të opozita. Nga një anë, kur merr fojtorën, merret me akuza, nga anë tjetër, pengon komisioni, sepse nëse ju e keni ndjekur, hera fundit që bë komisioni ishte dëshmi e një zyrtari të shtetit shqiptar, nga para komisioni. Dëshmi e cila, në fakt, u ndërpre nga mënyra se si po qasëshin në atë komision përvecuzit të opozitës. Ndërkohë që du të lejonin qartësisht të realizoheshin pyetjet, merreshin përgjigjet, praktikisht u bën palë me dëshmitarin i cili refuzoi të përgjigjet disa pyetje të komisionit dhe jo njëri përvecuz apo përvecuz tjetër. Ne, kur jemi përballë dëshmitarëve, janë të gjithë komisionit. Jemi parlamenti i Shqipërisë. Por ata nuk sillen në këtë mënyrë. Zonjë Dreta, do të kërkoja mirëkuptim vetëm për pak sekonda, vetëm për shkuar në një lidhje të drejtë për drejtë dhe do të rikthehem se kam edhe 2-3 pyetje politike për ju. Shpresoj në mirëkuptim, është Gazmend Bardhi në përfundim lidhjes grupit parlamentar të Demokratëve. Sigurinë kombëtare të Republikës së Shqipërisë nuk mund të jetë kurrë i emëruar si këshilltar i kryeministit të Republikës së Shqipërisë. Aq më tepër që rezulton që ky agjent i shërbimeve sekrete romune ka qenë i përfshirë në trafikun ndërkombëtar të drogës që lidhte Rumaninë, Shqipërinë dhe Meksikën. Kjo është një çështje e sigurisë kombëtare në radhë parë dhe mbi gjitha është një çështje e abuzimit me paratë e taksa paguese. Për çfarë e ka këshilluar ish agjenti Koldea kryeministin Edi Rama? Se si lecohet trafiku ndërkombëtar i heroinës dhe i lëndëve narkotike? Do duhet që kryeministri të japë përgjigje të gjitha shqetësimeve, të gjitha pyetjeve që kanë vënë në rrezik sigurinë kombëtare të vendit. Dhe çështja e tretë, që gjithashtu është miratuar nga grupi parlamentar, ne do të kërkojmë një mocion me debat sa i takon raportit të zyrës OLAF të Komisionit Europian mbi abuzimet me fondet e Bashkimit Europian, ku vendi do duhet miratoj një rezolutë ku dënon me ashpërsin maksimale skemën kriminale të ngritur nga Ministria e Bujqësisë dhe agjensitë në varësitë e Edi Ramës për të grabitur dhe për të vjedhur fondet që Bashkimi Evropian i ka dedikuar për bujqit shqiptar. Ishte e Zoti Bardhi, vendimet e marra sot në mbledhjen e grupit parlamentar. Kujtojmë që po ashtu edhe socialistët do të kenë një mbledhje në orën 16 ta pyet Zotin Dreca pak më pas, por Zoti Dreca, në mos gaboj, më korrigjo. Në kalkulimet që unë kam bërë, puna e komisionit etimor në cilin ju jeni në nënkryetar, përfundon në 21 korrik, nuk e di nëse i kam bërë llogarit në rregull. Kjo do thotë më pak se një muaj. Çfarë keni bërë në thuajse 2 muaj e pak dhe çfarë mbetet për të bërë në këto 3 apo 4 javë? Ne kemi realizuar pjesën më të madhe të marrjes dokumentacion, pra kemi kërkuar si komision marrë informacione, marrë dokumentacione dhe pjesa dërmuese në djenjën time, pjesa dërmuese këti informacionit marrë, pra prova shpesore që kërkon komisioni kanë ardhur, ka një pjesë shumë vogël të kërkesave cilat
ose nuk kanë ardhur ose kanë ardhur në një mënyrë që palët kanë pretendime mbi mënyrën se si janë përgjigjur institucionet. Janë bërë dhe vizitat në për institucionet të planifikuara. Tashmë jemi në faza ku praktikisht kanë mbetur vetëm marrja dëshmive dhe bërja aktet ekspertimeve. Nëse do gjylërsohet apo gjykohet që do duan për punën e komisionit timor. Besoj që pjesa më e madhe që ha më shumë kohë le të themi shqytimit të fundacionit dhe marrja të fundacionit është kryer. Megjithatë, ne kemi shprehur vullnetin, vijoj ka shprehur vullnetin, jemi në njëjtën qëndrim që ne duhet të vijojmë të rreth në kryerjen e hetimeve sipas objektit të komisionit për të kapur afatin. Mendoj që pala tjetër ka një qasje për t'i dhënë komisioni një drejtim caktuar të paragjykuar që në ditën 1 të këtij hyjimi të punës komisioni, dhe kjo u treguar qartë dhe nga mënyra se si silleshin kur antarët e komisionit të mazhorancës bënin pyetjet të shqiptarit. Dhe qasja, sjellja dhe mënyra se si ata vepruan në atë seancë pyetjesh të dëshmitarit, bërit që ne nuk largoheshim nga komisioni në mënyrë që mos bëheshim palë me një qëndrim krejtësisht antikonstitutues, pandje me një qëndrim që në konsideratën tonë përbën vepra penale. E jo aq, pandje krijon një precedent të rrezikshëm për punën e komisionit, të punën e gjithë komisionit hetimore, duke e legjitimuar mos përgjigjen e anës dëshmitare. Nëse ne do legjitimojmë siç legjitimoi minoranca me veprimin e saj, refuzimin e pyetjeve të dëshmitarëve, refuzimin e përgjigjes, në fakt, ndaj pyetjeve të komisionit nga dëshmitarët, po kryejmë një precedent që ne mund çdo dëshmitar që vjen në komisionin e hetimor, atëherë ka gjithë mundësinë për të refuzuar përgjigjet dhe praktikisht ta nxjerrë pa blesh me çdo lloj dëshmie për çdo lloj komisioni hetimor. E kuptoj. Qase jo, çdo dëshmitar duhet përgjigjet. Pastaj përgjigje është në diskrecionin e dëshmitarëve, por duhet përgjigje para komisionit. Dhe ne kemi kërkuar para komisionit që të jetë vjen pyetjen e dëshmitarëve. Po mendoni dhe që opozita ka pasur si synim thirrjen e një dëshmitari të parin që kërkoi, që është Edi Rama? Opozita ka synim të radhë disa dëshmitarë. Ne kemi një plan hetimor të miratuar tashmë, thjesht ne duhet të bëjmë plan hetimor të miratuar. Dhe plan hetimor të miratuar ka përcaktuar të gjitha hapat për qytetarët që ne duhet të bëjmë. Pra, të gjithë provat që duhet marrim, që të shqiptarët duhet pyetësim, dhe të tjerë duhet të respektojmë atë plan. Një gjë e cilën po e pengon opozita, ne tashmë jemi gjithë në kushtet për të respektuar këtë plan hetimor, të gjithë janë gatshëm antarët pas paktën mazhorancës, janë gatshëm për të marrë pjesë në seancat dëgjimore, po presim, kemi kërkuar vijimin e pyetjeve aty ku ulan për të vijuar me dëshmitarët, të cilët ne kemi tashmë vlerësuar se do thirrën, po presim që ndodhi mbledhjen e radhës. Ka një datë? Ka një datë për mbledhjen e radhës? Datë në komunikim me kryetarin për përcaktuar një datë. Besoj dhe shpresoj që do të jetë premtën. Ne kemi kërkuar të premtën të bëjmë mbledhje, duke e vijuar mbledhjen aty ku ula, pra sepse në momentin që nuk ka një shumicë prezent të antarë të komisionit, çdo gjë që vjen në pas është nulë dhe pavlefshme, sepse kërkohet një kurum të caktuar. E kuptoj. Kjo pjesa që ne kemi bërë, presim tani nga kryetaria që të përcaktojë orën e datë. Shkurtimisht, zotin Ndresa, e pa ju marrë edhe shumë kohë, sepse keni dhe ju një mbledhje të grupit parlamentar, demokratët e mbaruan, por juve e keni në orën 16:00, një mbledhje në cilën do të jetë i pranishëm edhe vetë kryesocialisti Edi Rama. Nuk e dim se për çfarë do diskutohet dhe çfarë do të vendosin në këtë mbledhje që vjen një ditë përpara seancës. Megjithatë, çështja Beleri ndoshta do të marrë një përgjigje nga socialistët, mandati i zotit Berisha po ashtu. Më mirë me Lulzim Bashën apo me Sali Berishën më së pari si kryetar të Partisë Demokratike, zotin Ndresa, për ju, për socialistët? Flas edhe për ballja 2025-s. Ju nuk është fare as shqetësimi ynë, as subjektivi ynë, nuk përcaktoj të kush opozita në këtë vend, as nuk përcaktoj të kush kryetar i opozitës në këtë vend. Nuk ka qenë një problem gati 3 vjeçar, mos gaboj, tash i brendshëm i opozitës.
Ne nuk kemi bërë pjesë as sekond, as minut në problematikat e brendshme të opozitës, të cilët palët kanë quar procesin e zgjedhjes kryetarëve dhe të organeve të tyre drejtuese nëpër gjykata. Tash po duket sikur ka një vendim i cili ka përcaktuar se kush është kush brenda opozitës. Për ne e njëjta gjë është, nuk ka asnjë dallim. Ne kemi llogaritë shqiptare, ne nuk kemi llogaritë me opozitën. Ne japim llogari, përgjigjemi dhe komunikojmë me shqiptarët. Atëherë t'ju pyes edhe si jurist, zoti Ndreca, sa i takon mandatit të zotit Berisha, kalkulimet tregojnë që në fund të qershorit duhet të përfundojë mandati i tij, a e ka i të legjitimuar mungesën në parlament për 6 muaj rresht? Diskutimi të tillë, pra nuk ka një diskutim të tillë. Unë vlerësoj se ajo është mos prezencë bazuar në ca vendime gjykate, dhe për jetoj, unë nuk besoj se ka vënë për të diskutuar heqja apo jo mandatit të të Berishës. E kuptoj. Dakord, protesta kombëtare e thirrur prej tyre në 11 korrik për bën shqetësim për socialistët apo as pak? Shqetësim, ashtu si që njësa dhe tash, ne kemi llogaritë me shqiptarët, shqiptarët na kanë besuar, na kanë dhënë votën, ne kemi detyrim për qeverisë, në pushtetin ekzekutiv, edhe për të ndërtuar punën në pushtetin legislativ. Këto janë dy mandatet në të dy pushtetet që shqiptarët na kanë dhënë, vetëm kur shqiptarët vendosin që ne nuk do jemi më mazhorant në parlament të përrëdhojë, nuk do kemi edhe pushtetin ekzekutiv, vetëm atëherë, ne mund të largohemi, mund dhe atëherë vërtet është shqetësim për ne. Pa tjetër që ne nuk do jemi më drejtues të mazhorancës të parlamentit dhe qeverisë. Por se sa herë kërkon opozita, sa herë bën protesta opozita, kjo është çështje tyre, besoj që është një gjë e dështuar, tashmë e ekspozuar, tashmë e deklasifikuar përpara shqiptarëve, se kush janë qëllimet e opozitës. Nuk kanë as ata qëllim për të marrë pushtetin, sepse duke qarë që se kanë as aftësinë, se kanë shpatullat për të mbajtur, as nuk e kanë fare si objektiv, se një opozitë që ka objektiv për të marrë pushtetin dhe për drejtuar qeverinë apo për të pasur mazhorancë në parlament, nuk sillet me protesta, por vjen tek institucioni dhe sillet si një qeveri e ashpër apo si një mazhorancë e ashpër. Nuk sillet si OJF, siç po sillet opozita me protesta, të cilat nuk kanë asnjë produkt, as kanë asnjë objektiv, dhe po rradhohen çdo ditë më shumë sepse shqiptarët nuk i besojnë dhe nuk i kanë besuar, dhe siç duket qartë, as kanë për të besuar këtë lloj politike që kanë origjinën 92-shën. Dhe nuk janë të 2024, nuk në ekzistojnë 2024. Dakor, zotë Ndresa, falemderit shumë për kohën. Falenderoj dhe do të shohim bashkë me ju nëse do të ketë një përgjigje për mbledhjen e komisionit të premten apo jo. Ishte kënaqësi. Ndërkohë, vjon ende, zotë Bardhi fletë për mediat në përfundim të mbledhjes së grupit parlamentar të demokratëve. Rikthehemi live. Me natyrë politike, i kundështarit ton politik, Edi Rama do të marë përgjigje politike nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, nga Partia Demokratike, nga populli opozitar. Në ditën e sotme është konstituar jashtë quajtur i komision për dezinformim. Kryetari i komisionit Rion Braqa tha se opozitës i është dhënë kohë mjaftueshme që të njihet dhe ta pranoj fenomenin. Gjatë kësaj kohe opozita ka pranuar ndonjë dokument nga ana e komisionit ose nga ana e Partisë Socialiste? Ne nuk kemi asnjë kontakt as me zotin Braqe, as me nëjë tjetër nga grupi parlamentari Partisë Socialiste në raport me këtë çështje. Kjo është një iniciativë e njëanshme e grupi parlamentari Partisë Socialiste, dhe si çdo iniciativë e njëanshme pa rakorduar e pa diskutuar me grupin parlamentari Partisë Demokratike, do duhet qohet për para, po si një iniciativë e njëanshme. Nëse kam vullnet për të luftuar fenomenet negative, kam thënë edhe më parë, ta nisin nga fenomeni i korruptimit të zgjedhjeve. Pra në ka një prioritet sot kuvendi, është reforma zgjedhore. Nëse kanë vullnet për të bashkëpunuar me opozitën, ta nisin nga reforma zgjedhore. Çdo temë tjetër pastaj që hapet, dezinformimi, komisioni t'i shpallim, jo mësë se është antikorupcionaj, ajo është komisioni, t'i shpallim luft ligjit antimafia. Pra të sfidojmë ligjin antimafia. Ajo është komision i me
të përmbajtje. Si të shpallim sfidë ligjit antimafia. Dhe i kanë shpallë sfidë ligjit antimafia, ne nuk kemi ndërmend të shpallim asnjë sfidë ligjit antimafia, prandaj janë çështje që hapen, që të shtyn verën Erjon Braçe edhe Fatmir Xhafaj. Nga që nuk i ngarkon punë tjera Edi Rama, i ka lënë këtë detyrën që ata të kenë mundësi të shtynë në verën edhe të kalojnë edhe kohën me zënje në punë. Zoti Bardi, gjykata e posaçme e apelit ka vendosur të dënoj zotin Beleri dhe tashmë është që procedure zgjedhje të re në martë. Keni emër për bashkinë e Imarës do kandidojnë nga Partia Demokratike apo kjo, Aladët? Kjo është një vendimarrje që e merr kryesia e partisë. Sot un jam përpara jush për të komunikuar diskutimet dhe vendimarrjet e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Pra është një çështje jashtë grupit parlamentar. Besoj se për këtë çështje shumë shpejt do të mblidhet kryesia dhe do të ketë një vendimarrje sepse pjesëmarrja në çdo proces zgjedhor është tashmë një standard i vendosur me rezolutë të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Faleminderit. Vetëm pas pak në ditar, reziku i një përshkallëzimi të luftës në Ukrainë është shumë i lartë, kështu shprehur ministri i mbrojtjes ruse Andrei Belousov gjatë një bisede telefonike me shefin e Pentagonit Lloyd Austin. Shkak sipas zyrtarit të lartë të Rusisë janë furnizimet me armë të amerikanëve për Ukrainën. Lajme, intervista, kuriozitete, analiza, atmosferë dhe gjithçka rreth eventit më të rëndësishëm kontinental. Ky program mundësohet nga Spring. Mungojnë kauzat e protestave. Është një fakt që rritemelimi është shumë i sa në Partinë Demokratike. Gjatë arrestit në shtëpi ke të gjitha ndalimet që ke dhe gjatë arrestit në burg. Për vetë Partia Socialiste që ditë të cilën e kam pritur gjatë dhe sa kanë 30 vite që akuzojnë publikisht zotin Berisha. Kjo nuk quhet në rrugë e Salës, por quhet rrugë e shpresës. Ndërkombëtarët kërkojnë që të ndërmjetësojnë uljen e palëve në dialog. Përgjësia qeverisë është e kryeministrit, përgjësia penale është individuale. Këtë herë Rama ishte i prerë në argumentim. Ka luksin që të ketë përballë një opozitë që është e dobët.
Mirëdita dhe mirë se erdhët tek Ditari. Berisha e përdori këtë duke mos ju përgjigjur thirrjes së SPAK. Berisha bëri gabim që nuk shkoi. Po ama e kthim kaos. Shqipëria tregoi që e ka kaluar kohën ku ishte konsumatore e krizave. A është gazbardhë gabim i radhës? Është më shumë se sa gabim i radhës. Fjala falës është një gënje e shtërëm, po e tingëllon keq. Kur e shet votën, do të thonë që është dakord që Shqipëria të qeveriset nga ai i cili po ja shet votën. Kemi kostot shumë të rritura të lëndet para, të kostos së sufiqisë punëtorit. Unë si profesionist i lirë jam goditur rënë nga qeveria. Më kërkon 1 milion lekë në mujtë paradhoni. Janë brillante, gruaja shqiptare është një grua më dinjitoze. Është gruaja dhe burri. I want to thank to Albanian people for taking on Ukrainian refugees. Aleatët e NATO-s e kanë zgjedhur kryeministrin e Holandës Mark Rutte si shefin e ardhshëm të NATO-s, njoftoi Alianca Ushtarake. Emrimi Rutte-s u bë formalitet pasi rivali i tij vetëm për këtë post, presidenti rumun Klaus Johannes, njoftoi javën e shkuar dorëçi nga gara pasi kishte dështuar të siguronte mbështetje. Këshilli i Atlantikut Verior vendosi të emërojë kryeministrin holandez Mark Rutte si sekretar të përgjithshëm të NATO-s, i cili do të pasojë Jens Stoltenberg, tha NATO në një deklaratë. Në një reagim në platformën X, Rutte tha se është një nderi e zakonshëm me emërimin në këtë post. Alianca është dhe do të mbetet gur themeli i sigurisë sonë kolektive, udhëheqja e kësaj organizate është një përgjegjësi që nuk e marr si të lehtë. Unë jam mirënjohës të gjitha aleatëve për besimin e tyre tek unë. Pres me padurim të marr pozicionin me energji të madhe në tetor si pasardhësi Stoltenberg, i cili i ka dhënë NATO-s një leadership të jashtëzakonshëm gjatë 10 viteve të fundit dhe për cilin gjithmonë kam patur një admirim të madh, shkruan ai. Rutte do ta marrë detyrën e sekretarit përgjithshëm të Aleancës Ushtarake nga 1 tetori 2024, kur i mbaron mandati shefit të tanishëm Jens Stoltenberg, tha ajo. Përshkallëzimi i luftës në Ukrainë është tepër i lartë. Është ky paralajmërim i sekretarit amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin, që ka marrë nga homologët i rus Andrei Belousov. Gjatë një bisede telefonike mes dy zyrtarëve të lartë, ky i fundit kërkoi nga SBA të ndalin dërgimin e armëve drejt Ukrainës. Rreziku një përshkallëzimi të luftës në Ukrainë është shumë i lartë. Kështu është shprehur ministri i mbrojtjes ruse Andrei Belousov gjatë një bisede telefonike me shefin e Pentagonit Lloyd Austin. Shkak sipas zyrtarit të lartë rus janë furnizimet me armë të amerikanëve për Ukrainën, citon agjencia e lajmeve TASS. Të dy ministrat gjatë një bisede telefonike me iniciativën amerikane shkëmbyen mendimin për situatën në Ukrainë, thuhet në deklaratën e ministrisë së mbrojtjes ruse, e cila shton se Belousov theksoi rrezikun e përshkallëzimit të mëtejshëm për shkak të furnizimeve të vazhdueshme të armëve nga SBA për Ukrainën. Bisedën telefonike midis Austin dhe Belousov e konfirmoi edhe Pentagoni, i cili me anë të zëdhënësit të saj Pat Ryder vuri në dukje në një deklaratë për mediat se të dy zyrtarët e lartë rënë dakord të mbajnë linjat e komunikimit të hapura. Sekretari i Mbrojtjes amerikane nuk ishte folur me homologun e tij nga Moska që nga marsi viti 2023. Ndërkohë tonet e deklaratave vijojnë të mbeten të larta nga përfaqësuesit rus. Diplomati më i lartë i Rusisë për kontrollin e armëve tha se Rusia kishte bërë përparime të konsiderueshme në parandalimin bërthamor, e cila do t'a lejoj atë të garantoj sigurinë e saj për dekadën e vim, edhe në një epokë të dominuar nga përparimet në inteligjencën artificiale. Zëvendës ministri i jashtëm Sergej Rybakov tha në një konferencë në Moskë se Moska po ndjek me sukses politikat e parandalimit bërthamor, të cilat do të siguroj të ardhmen e Rusisë për dekadat e ardhshme. Ai paralajmëroi se nëse perëndimi në lërson vendosmërinë e Moskës, kjo mund të çojë në pasojë tragjike dhe fatale, sepse SBA dhe aleatët e saj po përballeshin me një fuqi të madhe bërthamore. Rusin, përfundoi Rybakov. Sa kaq, raportohet se forcat e Kievit kanë sulmuar termocentralin në Zaporizhia duke shkaktuar dëme të mëdha. Mediat ndërkombëtare flasin për shkatrim të stacionit të kontrollit të rrezatimit. Ish presidenti amerikan Donald Trump ka një plan për të dhënë fund luftës midis Ukrainës dhe Rusisë, por duket se ky plan do të rëndojë më shumë mbi Kievin. Plani i paraqitur nga këshilltarët më të afërt të ish presidentit tekson se Ukraina duhet të ulet në tryezën e bisedimeve me Moskën, në të kundërt do të humbasë të gjithë mbështetjen ushtarake të Washingtonit. Donald Trump ka një plan për të dhënë fund luftës së Ukrainës me Rusinë, dhe duket se pesha do të rëndojë më shumë mbi Kievin. Burime për agjensinë e lajmeve Reuters bëjnë me dije se dy këshilltarët më të afërt të ish presidentit amerikan i kanë paraqitur atij planin për të dhënë fund luftës së Rusisë në Ukrainë nëse ai fiton zgjedhjet presidenciale. Plani parashikon një angazhim më të madh të SBA-s për furnizime me armë për Ukrainën
dhe se kjo e fundit hyn në bisedimet e paqes me Rusin. Nga ana tjetër, Shtetet e Bashkuara do të paraqitet në të njëjtën kohë Moskën se çdo refuzim për të negociuar do të rezultonte në rritjen e mbështetjes së SBA-s për Ukrainën, cito Reuters. Sipas planit të hartuar nga i generali Kate Kellogg dhe Fred Flates, të cilët të dy kanë shërbyer si shefa shtabi në Këshillin e Sigurisë Kombëtare të Trump gjatë presidencës së tij 2017-2021, do të kishte një arpushim bazuar në linjat bizotruse të betejës gjatë bisedimeve të paqes. Ata ja kanë paraqitur strategjinë tyre Trump dhe ish-presidenti është përgjigjur pozitivisht, tha Flates. Ne u themi ukrainasve, duhet të vini në tryez dhe nëse nuk vini në tryez, mbështetja nga Shtetet e Bashkuara do të mungojë. Po ashtu ju i thoni presidentit rus Vladimir Putin, ai duhet të vinë në tryez dhe nëse nuk vjen në tryez, atëherë ne do të japim ukrainasve gjithçka që nevojitet për t'ju vrarë në fush. Pak është e qartë, nëse republikanët do të jenë dakord me planin e Trump për rritjen e shpenzimeve për Ukrainën. Shtetet e Bashkuara kanë shpenzuar më shumë se 70 miliard dollar për ndihmën ushtarake për Ukrainën që nga pushtimi i Moskës. Se kaq Putin e ka bërë shpesh herë të qartë se lufta mund të përfundojë nëse Ukraina pranon të heqë dorë nga ambicet e saj për të bashkuar me NATO-n dhe të mos pretendojë më katër provincat lindore dhe jugore të aneksuara nga Rusia. Të gjithë syt nesër do të jenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në atë që pritet të jetë debati i parë televiziv dhe për shumë arsye i pa precedent mes Donald Trump dhe Joe Biden, njëri president në detyrë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës e tjetri ish president. Me gazetarin Beqir Sina ndalemi pak edhe tek pritshmëritë për këtë përballje të 26 qershorit përballë gazetarëve të CNN me apo pa audiencë dhe si do të vlerësohen më pas e diskutojmë. Mirë se vjen zoti Sina, kënaqësi që jemi ne. Kënaqësia ime, përshëndetje. E përmenda se çfarë do duhet të dim për atë që pritet të jetë një debat, që ne kemi parë në të shkuarën, debati Trump-Biden i shumë diskutuar, i sulmuar apo jo, por ka ndodhur 4 vite më parë, jemi 4 vite më pas, edhe mosha e të dyve ndryshon, energjit po ashtu, apo edhe ambicjet për një mandat të dytë. Pse është i pa precedent, zoti Sina, më së pari, se arsyet janë disa? Ajo që është në kryesorja nga këto që përmendët ju pak më përpara, është se për herë të parë pa përfunduar të dy konventat, pra që është zakonisht ajo rregulli i këtyre debateve që fillon mbas konventave të cilat mbahen në fund të verës, pra në fund të gushtit, dhe është shtatori, tetori janë ato debatet që zhvillohen. Dhe ky debat për herë të parë në historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, prej kur kanë filluar këto debate, pra 60 vjet më përpara, për herë të parë mbahen në një sezon më përpara se të vijë sezoni i zakonshëm, pra që të shpallën të dy zyrtarisht të dy kandidatët, pra e të dy partive. Ky është njëri nga shkaqet. Ndërsa shkaku tjetër është se Donald Trump, si dihet, është e përpara një problemi të madh, është e problemi i shpalljes së tij fajtor ose jo fajtor me datën 11 korrik. Kjo i shton edhe atë më tepër rëndësi këtyre zgjedhjeve dhe e bën unike në këtë rast, se kemi pra një debat ndërmjet një presidenti aktual edhe një ish presidenti i cili tani është përpara dilemës se do të marrë një dënim apo jo, dhe është përpara një gjyqi më i fjalë, pra është duke u gjykuar për çështjet që është akuzuar, rreth 34 akuzë ka. Edhe ajo që e bën edhe më unike nga të gjitha të tjerat është se si arritën demokratët ta pranojnë këtë kërkesë të republikanëve, se kërkesa për të bërë një debat ishte e Donald Trump. Donald Trump për ta bërë veten protagonist në këtë fushat, meqense ishte përpara këtyre goditjeve të mëdha që kishte rreth problemeve që kanë dalur me akuzat që janë ngritur kundër tij, kërkoi debat për të riafirmuar veten, pra për të dhënë atë fuqinë e vetes dhe fushatës së tij. Dhe fushata e demokratëve fillimisht nuk e pranoi këtë. Nuk e pranoi këtë dhe e kuptoi si një strategji të republikanëve për ta futur veten e vet Donald Trumpi në fushatë, domethënë ta fusë zyrtarisht, duke e përballur me Joseph Biden.
Pastaj ka dhe disa gjëra tjera që lidhen edhe me akuzat që kanë ata ndërmjet njëri tjetrit. Njëri akuzohet për kapacitetin mendor, pra ka atë kapacitetin mendor i rënduar që quhet këtu, dhe tjetri akuzohet për atë mënyrën e tij të sjelljes, që ka një sjellje që do thoja unë është shumë prepotente, është e paparashikueshme ajo që deklaron Donald Trump. E kuptoj. Debati mbahet nesër, zoti Sina, në orën 21 të mbrëmjes, apo jo, dhe transmetohet në CNN me prezantues të televizionit të gjigantit CNN, apo jo? Kjo ka dhe diçka interesante, Denis. Ka diçka interesante se si ka arritur republikanët, pra strategjistët e republikanëve, si kanë arritur të pranojnë dy moderatorët që do t'jenë nesër dy të CNN-it, që të dy janë të regjistruar demokratë. Edhe ajo që do të shikohet më tepër me syrin e opinionistëve dhe amerikanëve, votuesve amerikanë, është se do të shohin se a do të shfrytëzojnë ato shansit e tyre për ta ngacmuar Donald Trump ose për ta frenuar Donald Trumpin në këtë debat, se si dihet Donald Trump dallohet për ndërhyrjet e tija gjatë debatit, edhe për këtë ja, CNN ka marrë edhe një mas tjetër ekstra, e cila është mbyllja e mikrofonit gjatë kohës të përgjigjes së kundërshtarit. Donald Trump ose Biden do ta kenë të mbyllur mikrofonin, mos të kenë ndërhyrje se që të mos i marrin minuta njëri tjetrit. Po të kujtojmë zgjedhjet e debatin e 2020-s në mos gabojmë. Donald Trump e ndërhyri disa herë derisa Biden e ndërhyri pastaj përsëri jashtë minutave të debatit, duke i thënë shut up man, tha. Dullegonin pra njëri, tha, i tha Donald Trumpit. Do më thënë arriti deri në shprehje jo diplomatike, edhe shprehje që jashtë kornizave të asaj që duhet të kishte debati. Pra, për të menjanuar këtë, ata kanë menduar që t'i blokojnë mikrofonën. Me gjitha të Trumpi ka një zëtë fuqishëm që nuk ka nevojë dhe për mikrofonën dhe mund të bëjë dhe ndërhyrje të tila si që ka i zarkonë. Me gjitha të për balë moderatorve Jake Tapper dhe Dana Bash do tjetë një sal e qetë, sepse audiencë në këtë debat të parë televiziv nuk do të ketë, apo jo, pra audiencë e pranishme në sal. I vetmi ajo që mendohet se mund tjetë ndërhyrje, mund tjetë ajo preferenca e tyre në një shpreje, ose në një ngacmim që mund t'i bëj Donald Trumpit pa tjetër, se Bidenit ata s'kanë se si janë bëjmë, se që të dy janë demokrat, janë të registruar, Register of Voters, ata janë demokrat të dy, është si Bash edhe Trapper. Pra, këtu kemi të bëjmë vetëm me atë tendencën e shprejve, të pyetjeve, të intonacionin, mënyrën se si do t'i pyetjet, ka mënyra që mund t'a shprejnë atë tendencën e tyre demokrate ata gjatë pyetjeve. Po si do qoftë, kjo ka dhe ndi qka tjetër. Nëse, si që thuhet, pra në komendet e analizat e dritanishme, nëse opinioni amerikan dhe strategjistët e republikanëve vërtetojnë ose nxjerrin në pah disa ngacmime të tilla, pra me tendenca për ta ndërprer ose për ta ngacmuar Donald Trumpin, kjo do të jetë pozitive për Donald Trumpin. Kjo do të jetë shumë pozitive. Po e kemi kuptuar tani, çdo sulm ndaj Trumpit po i përkthehet në më shumë mbështetje dhe më shumë para në fushat, kështu që. Po, atë të shatë thoja, pra, ju e kapët më bukur se sa mu, kjo dhe, aty është edhe problemi, se gjdo gjë që do të shikohet në këtë rast, pra, ata do të regohen shumë të kujdeshëm me pytjet dhe me ndërhyrjet, se gjdo gjë do të ndikoj shumë pozitivisht ose negativisht për Donald Trumpin. Zdoj Sina, ju thatë që në nisje që nuk e kuptoj se si arriti Donald Trump të bindë Joe Bidenin, për këtë debat televiziv, në fakt, debati televiziv, presidencial, është detyrueshëm, apo jo? Apo ka një periudhë të caktuar kohore se kur mbahet dhe tani fakti që mbahet në qershor dhe jashtë llogarive? E vetmja gjë që debatet
debatet janë të detyrueshme. Janë të detyrueshme njëherë nga ana politike e të dy kandidatëve. Por debatet janë të detyrueshme duke u konfirmuar të dy kandidatët. Ne kemi një rast të pa precedent këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku asnjëri prej tyre, që të dy tani janë të konfirmuar dhe ajo dihet, nuk ka nevojë për konventat e të dy partive, po asnjëri nuk pati një rivalitet brenda partive të tyre. Donald Trumpi nuk pranoi debate me brenda partiake, duke quajtur veten që unë nuk kam nevojë që të kem debate për shkakun se unë jam ai kandidati kryesor dhe nuk kam nevojë unë të kem kandidatura të tjera dhe të bëj debate me brenda partisë. Unë debatin Donald Trumpi e kërkoi vetëm me rivalin e tij, me kundërshtarin e tij, me Joseph Biden. Pra këtu kemi të bëjmë me atë që kjo është e ligjëruar 60 vjet më parë, kur është bërë edhe debati i parë ndërmjet Kennedy dhe Nixonit. Prej atyre, pra ky është debati i parë që zhvillohet para konventave. Pra që është një obligim pra pas konventave që të dy kandidatët duhet të jo dy kandidatët, po do të dalin më tepër kandidat, por kësaj radhe fatmirësisht apo fatkeqësisht për politikën amerikane nuk di ta shpjegoj, ngelen dy. Ngelen dy dhe ka një diçka tjetër Denis lidhur me këtë zgjedhje. Nëse do t'i referohemi zgjedhjeve në gjithë botën, po sidomos të zgjedhjeve në Shqipëri, në 92-shin, kur shqiptarët votuan midis dy të këqijave, midis të keqes më të madhe dhe të keqes më të vogël. Zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kësaj radhe kanë ardhur në atë, që amerikanët në thojsa pra, po zgjedhin midis dy të këqijave, po zgjedhin midis të keqes më të madhe dhe të keqes më të vogël. Kush e ka më të vogël, ai do të fitojë. Dakord, edhe e fundit, zoti Sina. Me qënë se po diskutohet shumë dhe janë përmëndur disa emra si zëvëndës president, pra kush mund të zgjidhet zëvëndës president nga ana e zotit Trump, nuk e dim nëse për Biden që ndronë Kamala Harris edhe për një mandat të dytë nëse do tjetë kandidate për sëri. Mes shumë emrash, Nikki Haley është përmëndur shumë dhe analistët madje edhe brëndave të republikanve i kanë sugjeruar Trumpit që ta konsideroj kandidaturën e Nikki Haley-t. Tre kandidaturat janë më të fuqishme. Është guvernatori i Utah, është guvernatori i Floridës, DeSantis, dhe është Nikki Haley. Këto tre kandidaturat do t'jenë ajo hapja e kutis Pandorës për Donald Trump nesër, mendohet që a i do të shpalli, me gjithë se a i po e mban shumë strikt atë fshesinë e shpalljes së këtyre tre kandidaturave, por më potencialja dhe më fuqishmja do të jetë ajo siç diskutohet edhe siç është diskutuar gjatë ditës së djeshme dhe sot, është ndërmjet Nikki Haley dhe DeSantis. Këta dy besoj se do të jenë ajo që do të jenë lotaria ose tiketa që quhet Trump DeSantis ose Nikki Haley. Dakor, do të shohim se çfarë do të ndodhë, cilin do të zgjedh Donald Trump, ndoshta edhe si kandidatin që mund të siguroj më shumë vota me figurën e tij, gjithsesi mbetet për tu parë dhe me sy nesër jemi në orën 21 të mbrëmjes në këtë debat televiziv që do transmetohet dhe moderohet nga CNN dhe gazetarët e tij. Zoti Sina, faleminderit shumë për kohën, shpresoj të ritakohemi përsëri. Doja të shtoja diçka këtu te kandidatët, atë preferencën time dhe preferencën e të gjithë shqiptarëve. Shqiptarët dëshirojnë që të zëvendës presidenti të jetë Nikki Haley, duke parë edhe origjinën e saj, bashkëshorti i saj është shqiptar, është nga Korça me origjinë. Dhe kjo, dhe ajo ka demonstruar atë preferencën e saj për shqiptarët, edhe kjo do tjetë një anë shumë pozitive nëse republikanët ose Donald Trumpi zgjedh Nikki Haley. Do të qojmë nëse do të ndikohet apo jo dhe nëse do të kenë kaq fuqi vendimtarë se edhe shqiptarët që jetojnë në Shtetet Bashkuara të Amerikës sa për të qenë një zë i bindshëm edhe për Trumpin. 100% për Nikki Haley edhe Trump do të votojnë shqiptarët, edhe ata që janë të demokrat, edhe ata që janë republikan, nëse vendos Trumpi Nikki Haley. Jam i bindur për këtë. Dakor, do të qojmë. Faleminderit shumë zoti Sina. Faleminderit edhe për detajet që na përcollet dhe atë se çfarë do duhet dim për këtë debat par televiziv.
Miru pafshim mbas këti takimi. Planet e Tel Avivit për një ofensiv në veri kundër grupimit militant Hezbollahut po vinë drejt finalizimit. Është koloneli i lartë i ushtrisë izraelite i cili konfirmon për mediat izraelite përfundimin e luftës në Ripin e Gazës dhe fillimin e luftës me Hezbollahun. Ndërkohë komuniteti ndërkombëtar ngresh shqetësimin se mbi 2 milion njerëz në Gaza do të përballen me pasoja katastrofike të urisë. Izraeli është drejt përfundimit të luftës në Ripin e Gazës. Kështu pretendojnë ushtarakët e lartë izraelitë duke bërë me dije synimin final, ofensivën, në veri të kufirit me Libanin. Aty ku ndodhet organizata militante e financuar nga Irani, Hezbollah. Koloneli ushtris izraelite, Dvir Edri në një intervist për mediat izraelite, tha se përgatitjet e Tel Avivit për avancin në kufirin libanez kanë filluar. Jemi afër një fitoreje vendimtare ushtarake në Ripin e Gazës dhe jemi të përgatitur për një betejë në veri. Ne jemi tashmë në një konfrontim shumë frontesh me forca të ndryshme dhe të paktën në vendet ku jam unë, ushtria është e përgatitur për një betejë në veri. Është e pamundur të shkatërrohet Hamasi në një kohë të shkurtër, thekson koloneli i lartë izraelit. Ndoshta ne mund të kishim bërë gjërat më shpejt ose mund të kishim bërë gjëra të ndryshme. Ndërkohë, forcat izraelite kanë vijuar me sulmet shkatëruese në disa zona në të gjithë Gazën jugore dhe qendrore. Banorët raportuan për luftime të ashpra gjatë 24 orëve të fundit në Rafah, në jug të enklavës palestineze. Banorët thanë se luftimet u intensifikuan në lagjin në perëndim të Rafahut, ku tanket po përpiqeshin gjithashtu të shkonin në drejt veriut mes luftimeve të ashpra. Antarët e Hamasit dhe Gjihadit Islamik thanë se luftëtarët sulmuan forcat izraelite me raketa antitank dhe bomba mortajash. Komunitetin ndërkombëtar shpreh shqetësimin se 96% e popullsisë së Gazës, më shumë se 2 milion njerëz, pritet të përballen me krizën dhe nivelin katastrofik të pasigurisë ushqimore të paktën deri në fund të shtatorit të këtij viti. Ardhmja politike e Benjamin Netanyahu është e paqartë, pasi posti i tij rrezikohet nga një plan i mundshëm për grushteti. Këtë fakt e ka bërë të ditur bashkëshortja e Netanyahu, Sara Netanyahu, në një prononcim për mediat e Izraelit. Stakaq koalicioni Prishtinë, Netanyahu rrezikon të prishet si pasojë e largimit të mundshëm të ultraortodoksëve nga qeveria. E ardhmja e Benjamin Netanyahu është e paqartë, pasi posti i tij rrezikohet nga një grushteti. Kështu e shprehu njeriu më i afërt i Netanyahut, bashkëshortja e tij, Sara. Gjatë një takimi me familjet e pengjeve, gruaja e kryeministrit Benjamin Netanyahu akuzoi shefat ushtarak për përpjekje për të kryer një grushteti kundër burrit të saj, raporton media Jerusalem Post. Sara Netanyahu gjatë takimit përsëriti disa herë se nuk ka besim të oficerët e lartë të ushtrisë. Gjatë bisedës, familja e ndërprerë Sara Netanyahun duke i thënë se nuk mund të thoshte se nuk i besonte ushtrisë, pasi fati i fëmijëve dhe familjeve të tyre varen prej saj. Në përgjigje, Sara Netanyahu sqaroi fjalët e saj dhe tha se mungesa e besimit të saj nuk është te ushtria në tërësi, por te komandantët e saj të lartë. Ajo pohoi me forcë se ata ishin të interesuar të bënin një grushteti, duke përsëritur këtë deklaratë më shumë se një herë në bisedë. Sa kaq, lajme jo të mira vinë nga Libani. Duket se një përshkallëzim i luftës midis Izraelit dhe Hezbollahut është i afërt. Udhëheqësi i Partisë së Unitetit Kombëtar, Benny Gantz, tha në një prononcim për mediat izraelite se ushtria e Izraelit mund të shkatërrojë aftësinë ushtarake të Hezbollahut brenda pak ditësh. Gantz tha se një sfidë e madhe për Izraelin është kthimi i banorëve jugor dhe verior në shtëpitë e tyre dhe me çmimin e përshkallëzimit. Ai tha se kishte lexuar raportet në lidhje me kërcënimin e Hezbollahut për të shkatëruar rrjetin elektrik të Izraelit, duke u përgjigjur se ne mund ta kthejmë Libanin plotësisht në errësirë dhe të shkatërrojmë fuqinë e Hezbollahut brenda disa ditësh. Ndërkohë, koalicioni qeverisës i Benjamin Netanyahut kërcënohet pas vendimit të fundit të gjykatës së lartë të Izraelit për të detyruar edhe ultraortodoksët hebre të marrin pjesë në shërbimin e detyrueshëm ushtarak. Një vendim i tillë është kundërshtuar nga ultraortodoksët, por nga ana tjetër vendimi mund të sjellë një çarje në qeverinë e Netanyahut, pasi dy partitë ultraortodokse përbëjnë shtyllën e qeverisë së brisht të Netanyahut. Kenya është bërë skenë një tragjedie e cila ka lënë më shumë se 5 viktima dhe dhjetra të plagosur të tjerë. Shkak është bërë miratimi projekt ligjit për rritjen e taksave nga ana e qeverisë së Kenyas, çka ka ndikuar në rritjen e protestave në vend. Protestuesit kanë arritur të futen në ndërtesën e parlamentit ku kanë mundur të atakohen me disa nga ligjvënësit në vend.
Një tragjedi e rëndë ka ndodhur në Kenya, ku si pasojë goditjeve me armë zjarri nga ana e policisë, kanë mbetur të vdekur 5 protestues dhe dhjetra të tjerë të plagosur. Shkak janë bërë protestat e shumta të kenianëve si pasojë e miratimit të legjislacionit për rritjen e taksave. Skenat kaotike të protestuesve kanë kapluar edhe ndërtesën e parlamentit të Kenjas, ku protestuesit janë futur brenda sallës dhe kanë mundur të konfliktohen me punonjësit dhe disa nga deputetët e pranishëm në sallë. Policia qëlloi me armë vdekjeprurëse pasi gazi lotësjellës nuk arriti të shpërndante turmat. Associated Press raporton se pasi ligjvënësit votuan projekt ligjin për rritjen e taksave, u larguan përmes një tuneli. Ndërkohë, protestuesit lejuan ligjvënësit e opozitës që votuan kundër projekt ligjit të dilin nga ndërtesa e rrethuar. Qeveria e Kenjas nuk ka bërë asnjë koment për ngjarjen e rëndë, ndërsa shërbimi internetit në vend u ngadalësua dukshëm. Presidenti William Ruto ishte jashtë Nairobi duke marrë pjesë në një konferencë të Bashkimit Afrikan. Ai pritej të nënshkruante ligjin e financave këtë javë, por tashmë presidenti William Ruto po përballet me kërkesat e protestuesve, të cilët kërkojnë dorëheqjen e tij. Qeveria ka bërë tashmë disa lëshime, duke premtuar heqjen e taksave të reja, të propozuara për bukën, vajin e gatimit, pronësinë e makinave dhe transaksionet financiare. Por kjo nuk ka mjaftuar për të kënaqur protestuesit. Si së Kosovës, pasi rasti ndryshon nga i Katalonjës. Një lumë argumentesh pro njohjes së pavarësisë Kosovës vërsua në parlamentin e Spanjës. Të gjitha ishin orientuar në drejtim të qeverisë me thirrje të qarta për të ndryshuar qasjen e gabuar të mos pranimit të realitetit. Propozimi është bërë nga forca politike Junts për Katalonia dhe bazohet në faktin që Kosova është një shteti sundimi të ligjit, i njohur nga 104 prej 193 shteteve anëtare të Kombeve të Bashkuara, dhe se Spanja me mosnjohjen e saj po pengon politikat evropiane në integrimin e Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian. Eduard Pujol Bonel nga Partia Katalana se kërkoi nga qeveria kryeministrit Pedro Sanchez të reflektoj dhe të ndryshoj qasjen pasi rasti i Kosovës nuk është i njëjtë me ato të Katalonjës dhe nuk do të përdoret politikisht. Duke mos e njohur pavarësinë, Spanja po rreshtohet nga Putini i Rusisë në nënvizoje i. Nga se keni frikë, nga Kosova, apo po flasim për Spanjën në panik për të drejtat kombëtare të Katalonjës? Spanja ka frikë nga të drejtat kombëtare të Katalonjës. Vendvendosja është një e drejtë dhe Katalonja do t'i kthehet asaj sa herë të jetë e nevojshme. Mështetje më e madhe erdi nga Eskuera Republikana dhe Partia Baske, Eskual Herja Bildu. Pavarësia nuk u shpall për shkak të kapriçove të kosovarëve, por sepse u lodhën nga politika gjenocidiale e Miloševićit që donte Serbinë e Madhe. Spanja duket qesharake që nuk e njeh. Spanja njohë Palestinën për t'i dhënë mundësinë të drejtave të barabarta dhe negociata, prandaj duhet ta kishe bërë të njëjtën gjë edhe për Kosovën kohë më parë. Partia Popullore në opozitë akuzoi Partinë Katalanase se po përdor Kosovën për të arritur në pavarësinë e krahinës spanjolle. Obdulia Tabodadela Alvarez, deputete e partisë së kryeministrit Sanchez, tha se qeveria nuk do ta ndryshojë qasjen për mosnjohjen e Kosovës, por vetëm do të vazhdojë mbështetjen për dialogun Prishtinë-Beograd dhe për paqen në Ballkanin Perëndimor. Më të ashpër ishin anëtarët e së djathtës ekstreme Vox, që kërkuan të ruhen raportet e mira me Serbinë. Në total, Nisma e Junts për Katalonia konsiderohet e dështuar pasi u kundërshtua nga Partia Popullore, PSOE, Vox, ndërsa Sumar abstenoi, partia e cila mund të ndryshonte gjithçka në Parlamentin Spanjoll. Shtëpia franceze e modës Chanel zgjodhi Parisin dhe shtëpinë e operës për të prezantuar koleksionin e ri vjesh dimër 2024, një koleksion që u vlerësua maksimalisht për thjeshtësinë dhe elegancën në copa e qëndisje. Ndjekim sugjerimet. Chanel organizoi një shfaqje haute couture në shtëpinë e operës Paris Palais Garnier, ku prezantoi koleksionin e saj unik, elegant, me copa të trasha e të rënda, veshje për vjesht dhe dimër, nga kostumet e drejta pas trupit tek fustanet voluminoze me tyle tafta të fryra. I shake you and in hell.
Odelet sfiluan përmes dyerve të ngushta gati private të shtëpisë operës, drejt korridoreve të gjatë, me audiencën që sodiste në qetësi propozimet e reja para syve, në katet e mësipërme, përmes shkallëve apo edhe qark përmes pasyrave të varura kudo. Shfaqen e mbylli një veshje tradicionale nuseja, me mungë të gjatë, e gjitha në mëndafsh, me vetëm bustin të mbuluar nga gurë. Takat nuk munguan as këtu bashkë me fjongon e bardhë, në të njëjtin tonalitet si fustani. Fillimi Chanel kishë mënduar kullën e fel për sfilatën, por përshka këtë rinovimeve në të, ideja që shkonte në të njëtën linjë me koleksionin elegant, ishte e Pallati Operës, rrethuar nga xhami e pasyrat. Dytërin nga Fieri, prej kosh koleksionojnë këmborët e baktive. Ky pasion ka lindur fillimisht me këmborët e çamëris, të cilët para ardhësit e tyre e solën bashkë për baktit, kur u zhvendosën me dhunë drejt Shqipërisë. Sipas koleksionuesve, vendosja e këmborëve në një tuf baktish është njësoj si të dirigjosh një orkestër. Mes shumë koleksionuesve që ruajnë gjëra nga më të çuditshmet, janë edhe dy të rinj nga Fieri, të cilët prej kosh koleksionojnë këmborët e baktive. Ersid Nuho dhe Aleksandër Laçaj, të dy me origjinë nga Çamëria, e kanë nisur këtë pasion të nxitur nga paraardhësit e tyre, të cilët kur u zhvendosën me dhunë nga Çamëria, morën me vete edhe baktit dhe natyrisht dhe këmborët e tyre. Dëshira ka lindur për këtë cepore që e kam trashëguar nga gjyshi dhe 3-4 të tjera që janë seri me këtë. Ka lindur pasaj dëshira për të rritur koleksionin tim dhe për të zhvilluar më shumë. Dëshira këtyre është pa fund. Janë tradite jona e vjetër, më shumë janë përdorur për blektori. Kur kanë ardhur nga Çamëria, kanë ardhur me një kope për 600 krerësh, një numër i konsiderueshëm. Normalisht kanë patur dhe zile, cepore, këmbor, por që ato janë marrë nga sistemi komunist që umbyllën blektorit, janë marrë edhe baktit, edhe zilet. Unë kam mbajtur vetëm një, që kemi mundur të ruajmë vetëm një pjesë të vogël. Por vendosja e këmborëve të baktis nuk është një proces kaq mekanik. Si pas koleksionuesve, një bari i mirë krijonte një orkestër të vërtet me këmborët që i vendoste tufës e ti të baktive. Në kope, stolisja njësoj si një orkestër. Bariu nuk mban një këmbor që ka të njëjtin z me një tjetër, apo dy këmbor të ngjashme, i mban seri. Sot, për shembull, po të shikosh, bota jashtë u çon muzikë klasike,
stallave me bakti. Kurse këta barin gjyshri tani kanë pasur më të mira se muzika klasike e sotshme. Edhe kanë qenë më dirigjent më të zot ai Bariu aty në Mal se ai dirigjenti në që ka mundur të rregulloj kaq këmbore, kaq zile për një kope me 600 apo dhe 1000, se më para ka pas dhe kope nga 1000 kokë edhe më lart. Për ata që ja din vlerat, këmborët e vjetra janë të shtrenjta, si ato teke, ashtu dhe linjat që mund të jenë ruajtur. 2-3 milion lek vjetra, një zile. Varet, pasaj po janë seri, ka seri, di seri që janë shitur dhe 30 milion lek, po një seri me 20 ca zile. Dhe natyrisht, pasionin për këmborët, përveç ruajtës dhe koleksionimit, dytërin përpiqen të aplikojnë edhe tek tufat e baktive që kanë, duke përpjekur të ruajnë edhe traditën e të parëve të tyre. Po Gradeci ka mirë pritur edicionin e 14 festivalit të filmit Balkanik dhe Kulinaris, një festival i cili bën bashk për 4 ditë më radh artistë ekranit të madh dhe artistë tavolinave të përbashkëta. Regjisor, producent dhe student të kinematografisë që konkurojnë për çmime në filma të shkurtër, filma të gjatë dokumentar. Është kujdesur sërish Eno Milkani që ta sjell këtë kompeticion, tani më si traditë në qytetin e Pogradecit. Sipas Gena Astit që realizon këtë festival, prodhimtaria ka hyrë në rrugën e duhur, sidomos në Shqipëri, që vjet re se shumë filma po prodhohen në mënyrë të pavarur, madje më shumë se sa nga ata që mbarojnë shkollën. Bërë që shumë filma të mirë, cilësor, nuk janë filma student, po janë filma independent. Dhe biles, për më tepër, vinë dhe shumë filma të gjatë që janë prodhime independente. Dhe kjo gjë të bënd të një qikë të mendojsh që Shqipëria ka filluar të ketë filma independent, janë komercial, por jo filma autor. Dhe mendoj që shumë shpet edhe këtu do të filloj trendi i filmit autor independent, për faktin sepse... koha ecën, ti nuk mund të presësh më financimin e qendrës së filmit apo të bashkëprodhuesit, dhe sigurisht është çështje ekonomike tek e fundit, do të them që në momentin që dhe këta autor do arrin të gjejnë një mbështetje, një sponsor, do të jetë shumë shpejt do të shohim filma independent. Dhe fakti është që sot ne shfaqim filmi Sofia, i cili është një film independent. Këtë vit në ekranin e madh të kinemas do të përcillen jo vetëm filmat konkurues, por edhe produksione që dalin nga arkivi qendror i filmit, por jo nga pluhurosja, janë filmat e restauruar deri më tani. Filmat që do të shfaqen në Odeon janë filma të restauruar, shqiptar, të titruar anglisht për gjithë pushuesit që nuk janë shqiptarë, por janë të huaj në këtë sezon turistik që ka filluar tashmë në Pogradec. Ky festival tashmë i përket Pogradecit dhe krahas filmave është një promotor shumë i mirë i qytetit, kulinarisë dhe vlerave kulturore që ky qytet ka. Është edicion e 14 që festivali Balkanik i filmit zhvillohet në Pogradec. Tashmë ai mund të quhet festivali Pogradeci, sepse janë 14 vite të cilët me në mënyrën më të suksesshme ky festival shpalos vlerat jo vetëm të artistike të filmave të Ballkanit, por dhe kulturën e gjithë secilit, gjithë secilit të cilët i marrin pjesë në këtë edicion. Festivali i filmit do të mbyllet në datë 29 qershor, mbrëmje në cilën do të ndahen edhe 3 çmime, ai për filmin e gjatë më të mirë, një për filmin e shkurtër dhe një për dokumentarin më të mirë. Kemi ardhur këtu në fund të ditarit të drekës edhe për sot, nesër në mesditë ritakohemi bashkë deri atëherë ku të ose për zhvillimet më të fundit dhe lajmet e ditës mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit adysjen.com, sikurse mund të informoheni në korale edhe duke klikuar në rrjetet tona sociale. Rupafshim bashkë. Lajme, intervista, kuriozitete, analiza, atmosferë.
dhe gjithçka rreth eventit më të rëndësishëm kontinental. Ky program mundësohet nga Spring.